Mirëmëngjes nderuar miq, mirë se vini në Dita Jone, jemi së bashku në një tjetër takim. Unë jam Aulona Minga. Unë jam Blendi Saj. Mirëmëngjes të gjithëve, sot është e mërkura e datës 30 janar. E vërtet. Iku pothuajse janari edhe 2 ditë kanë mbetur. Ne sot mëngjes ju mirëpresim në ekranin e A2 CNN për t'ju sjellë gjithë informacionet kryesore ditës, pak shoqëri tani, ndërsa bëni gati për këtë ditë të mërkure. Është mesi javës. E vërtet. Dhe kam përshtypjen që edhe psikologjikisht është ajo pjesa ku kalon e mërkura, pastaj është sikur je në majtë një kodre, pastaj është dishesë. Kemi mbritur në mes të javës, ky është lajmi për momentin. Apo jo? Kështu që mirëmëngjes të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Dita Jon edhe për sot. Natyrisht ne duam t'ju prezantojmë në fillim me çka do të flasim gjatë emisionit të sotëm, për temat që do të trajtojmë, një pjesë të tyre dhe natyrisht dhe për ftuarit dhe lidhjet e drejtë për drejta që do të realizojmë këtu në emisionin tonë. Por ju prezantojmë tani me shkurtimisht me disa prej tyre. Atëherë, do të flasim në radh parë sot pikërisht për vizitën e prokurorit të antimafias në në Shqipëri. Do të flasim për çka ai prezantoi pra dhe deklaroi. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Julian Kasapi në redaksin e lajmeve për të marrë një informacion më të zgjeruar pra për deklaratat e tij dhe gjithçka që ai tha në takimin e dieshëm pra në Tiranë. Një ndryshim në ligjin për nxitjen e punësimit nga Ministria e Financave ka si synim nxitjen e arsimit profesional tek të rinj. Shifrat e prapunësisë tek rinia arrin deri në 23.2%, ndërkohë që në treg ka mungesa të mëdha të njerëzve të kualifikuar në zanate. Sot në program do të flasim me Gladiola Donën dhe me Shkëlqen Marku, dy njerëz cilët profesionalisht janë përkushtuar pikërisht kësaj teme, nxitjes dhe mundësimit të rinjve drejt punëve dinjitoze. Gjithashtu do t'ju informojmë edhe mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe bota, duke qenë për ju sot në ekran, si çdo ditë, disa nga videot më interesante dhe imazhet më spektakolare që qarkullojnë në rrjet. Kështu që na ndiqni deri në fund të emisionit tonë. So për këto ishin vetëm disa prej titujve të temave. Do të kemi pra njerëz në studio, gazetar, koleg të ftuar gjithashtu për të diskutuar këto tema për ditën e sotme në Dita Jon, kështu që qëndroni me ne. Dhe unë pas kam 2 stilolarë. Okej. Do fillojmë tani me kalendarin për ditën e sotme. Kjo është kjo datë në histori. Pra jeni pikërisht në datën 30 janar. Të mësojmë pra se çfarë ka ndodhur dhe cilat janë le të themi ngjarjet që ja blen të përmendën dhe të kujtohen. Do të shkojmë në vitin 1920. Në Japoni themelohet kompania e makinave Mazda, e cila avion ende sot prodhimin dhe shitjen në shumë tregje anë mban botës. Pra, këtu do të jenë ato prodhimet e para, kanë përshtypjen e këto foto që shikojmë. Deli vjetër. Me naftë. 1933 Adolf Hitler bën betimin si kancelar i Gjermanisë. Unë do ta përdor fuqinë time për mirëqenien e popullit gjerman, u betua ai, me dorën mbi kushtetut dhe kur me syt përlotur doli nga pallati presidencial si kancelar i ri, nazistët dhe simpatizantët e tij të mbledhur shpërthyen në brohoritjen u kry. Kështu bërtiti te Hitleri, i cili dhe vetëm nazistët e dinin se çfarë do të thoshte kjo gjë, në fakt se ishte si një thirrje e brendshme. Brenda disa javësh, Hitleri do të bëhej diktatori absolut i Gjermanisë dhe vurin lëvizje ngjarje të cilat do të rezultonin në luftën e dytë botërore dhe në vdekjen e gati 50 milion njerëzve përmes luftimeve apo asgjësimit të qëllimshëm që ajo luftë shkaktoi. E vërtetë, dhe më pas bëhet historia, po. Çu fillon me dorën në kushtetut, kam përshtypjen gjithmonë. Mirë, shkojmë në vitin 1948, udhëheqësi politik dhe shpirtëror i Indisë, Mohandas Karamchand Gandhi, i njohur si Mahatma Gandhi, që do të thotë shpirti i madh, u vra në një atentat të kryer nga ekstremistët hindu, i cili ishte kundër tolerancës ndaj muslimanëve, që Gandhi predikonte në fakt. Metoda e rezistencës paqësore që Gandhi predikonte ndikoi shumë vdekjes të tjerë, ndërta edhe Martin Luther King Jr. Po ditën e cilit e përmendëm vetëm pak ditë parë këtu në emision. Vim në vitin 1972 në Londër. Në Londonderry, në afërsitë të Irlandës, është në Irlandën e Veriut, 13 civil të paarmatosur që po protestonin në rrugë u qelluan nga paratrupat e ushtrisë britanike. Ngjarja do të njihet më vonë si Bloody Sunday apo e diela e përgjakur në Londonderry. Protestuesit ishin të gjithë katolik irlandez verior dhe marshonin për të kundërshtuar internimin e nacionalistëve irlandez që ishin kapur. Autoritetet britanike nuk kishin dhënë leje për këtë protest, ushtarët qelluan mbi turmën duke vrarë 13 persona dhe duke plagosur 17 të tjerë. Një ngjarje që në 72-shin natyrisht bëri
xhiron e mediave botërore dhe YouTube i kanë kushtuar një këngë asaj të dielët për gjaku. Mirë, do të shkojmë të përmendim pak edhe disa prej ditëlindjeve të rëndësishme që i takojnë pikërisht kësaj date 30 janar. Në vitin 1882, Franklin Delano Roosevelt, presidenti i 32 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, lindi në New York. Ky lider historik është tepër i rëndësishëm pasi udhëhoqi Amerikën përmes depresionit të madh dhe luftës së dytë botërore. Pra, është ditëlindja e tij në 30 janar 1882. Roosevelt. 3 janar të vitit 1926 lindi në Shkodër Tish Daia, një talent muzikor i cili pa mbushur moshën shkollore bëhet pjesëtar i korit franceskan të qytetit. Tish Daia ka qenë udhëheqësi artistik i ansamblit të këngëve dhe valleve popullore për 18 vjet, nga viti 1962 deri në 80-ën. Ai është autori i shumë veprave të mëdha muzikore, të njohura si opera Pramvera, baleti i parë shqiptar Halili dhe Hajria, Bitë e Peshkatarit, vetëm disa pra, ndër të cilët. Një emër shumë i njohur dhe i rëndësishëm i muzikës shqiptare. Por, kemi dhe një tjetër ditëlindje. Kemi tjetër ditëlindje në këtu në stafin ton. Edhe këtë se dia, kjo është jashtë programit. Jashtë programit. E pra, kryeredaktori ynë Eler Tyzeri ka ditëlindjen sot. Ne i urojmë edhe 100. Nuk e di, Elert duhet më ndjekë tani, duhet jetë nga shtëpia, është duke na ndjekur me steolaps në dorë. Elert bëu gati sepse nuk e ke idenë se ç'të pret kur të vish këtu në redaksi, kështu që po nxjerr një sekret shumë të vogël, domethënë, jo do ta nxjerr një sekret shumë të vogël, bëu gati, e di ai, sepse e di që ne nuk rim rahat, gjithsesi, po që. Ko Alona se thonë në vesh mos e nxjerr ai përgjigjet jo do ta nxjerr. Okej. Mbardoshja ka ditëlindjen, si thuhet tilla raste. Mirë, Elert edhe 100 natyrisht, edhe do të kemi kohë të urojmë personalisht. Mirë, shkojmë pak tek pyetja e ditës sot. Patjetër, po ka të bëjë me një temë, e cila ishte edhe një kronik në aty CNN para pak ditësh, që tregonte se papunësia tek të rinj mbetet ende shumë e lartë dhe qeveria është duke folur sërish në fakt për arsimin profesional si një mundësi, sepse ka ndërkohë në treg shumë mungesa për zanate, për profesione, të cilat do të mund që t'i siguronin dikujt, një të riu apo një të re, një jetës dinjitoze, po themi, dhe mjaft mirë. Kështu që jemi duke e parë pak të konfliktin sot midis të rinjve që duan punë dhe punëve pastaj të cilat janë të pambushura nga profesionistë. Çfarë ndodh me këtë hapësirën midis të rinj, pra, janë pa punë për shkak të mungesës së shanseve apo për mungesën e dëshirës. E vërtet, shpeshherë ndoshta dhe i paragjykojmë ata, por mbase do të shikojmë se si do të vendoset dhe ekuilibri mund ta shkruani. Po ne kemi disa njerëz që kanë punuar me të rinj për një kohë gjatë, ja kanë kushtuar jetën e tyre profesionale. Me sa unë kam parë si jashmi, e di, ka shumë talent, ka shumë ide, ka shumë energji pozitive tek të rinj shqiptar. Për mendimin tim, nëse mund ta them që tani unë mendoj është mungesë shansesh në Shqipëri. Edhe pse ka përpjekje, ka akoma shumë mungesa të mëdha. Për këtë arsye të rinj largohen her pas here, por që thua që të rinj nuk duan të punojnë, mendoj se ishte e tepruar, sepse gjithë rinj që takojnë në fakt kërkojnë për punë. E vërtet. Gjithsesi, ne ju kërkojmë ta thoni opinionin dhe mendimin tuaj, do të kemi mundësi gjatë emisionit të lexojmë komentet, edhe pse jo ta diskutojmë edhe në studio me të ftuarisht, do të flasim pikërisht për këtë temë. Në rregull, tani do të duhet të marrim dhe informacionet e para të ditës, të lidhemi me një tjetër, le të themi, protagoniste emisionit të mëngjesit tonë. Kemi Erionin natyrisht. Erion, mirëmëngjes, si filloi dita për ty sot? Mirë? Gjithçka në rregull? Le themi deri tani mirë, uroj që mos bjershi në minutat në vazhdim, por për këtë duhet të dëgjojmë Tanjën. Për ato do presesh 2 minuta, kështu që jepi ti, mbaro shpejt dhe marrim vesh se ka apo s'ka shqim pastaj. Zonja dhe zotërinj, mirëmëngjes, ju njoh shkurtimisht me disa prej zhvillimeve kryesore të 24 orëve të fundit. Shqipëria shënon në rënje në luftën kundër korrupsionit. Raporti i ri i organizatës Transparency International mbi shkallën e korrupsionit në botë ka radhitur vendin ton të 99-ën, duke humbur 8 pozicione nga një vit më parë. Kjo, thekson raporti, mund të ketë ardhur si pasojë e ngërçit me reformën në drejtësi. Kosova renditet e 93-ta, ndërkohë që lista kryesohet nga Danimarka dhe Zelanda e Re. Në 3 vendet e fundit renditen Somalia, Sudani Jugor dhe Siria. Prokurori antimafjas italiane Federico De Raho vizitoi Shqipërinë dhe ju rikthye formulës se për të luftuar krimin e organizuar duhet të ndjekësh parat. Nuk e themi vetëm ne, por edhe ndërkombëtarët se çfarëdo lloj agjencie kundër krimit të organizuar është e destinuar të dështojë nëse nuk goditet mekanizmi i shtimit financiar, çka e bën narkotrafikun si aktivitetin më fitimprurës në botë, shtoi ai. Prokurori antimafjas tha se një tjetër hap që vendi duhet të ndërmarrë është dhe bllokimi i lidhjeve që krerët e grupeve të strukturuara që janë në burg kanë me ambientin e jashtë. Fakulteti i Drejtësisë do të zhvillojë mësim në shkollën e mesme Petronini Luarasi duke filluar nga sot. Këtë e konfirmon dekani i këtij fakulteti Artan Hoxha, i cili tha për Radio 2 CNN se mësimi do të zhvillohet pasdite dhe do të nisë në orën 14.
Ndërkohë auditorët mbahen të bllokuara nga studentët protestues, të cilët thonë se do të vijojnë protestën në një kohë kur të tjerë studentë po përgatiten për krijimin e një partie të re. Fondi Monetar Ndërkombëtar I kërkon qeverisë që të mbështesë Bankën e Shqipërisë në nismën e deeuroizimit. Në raportin e Shqipërisë, Fondi Monetar kërkon marrjen e masave që të nxitet përdorimi I monedhës vendase në tregun e pasurive të patundshme, akomodimin në hotele apo në tregtimin e energjisë elektrike. Fondi ka ripërsëritur apelin për kujdes me partneritetin publik-privat, ku nënvizon se angazhimi I projekteve infrastrukturore përmes kësaj mënyre ka rezultuar në rritje të detyrimeve potenciale, ndërkohë që kontratat janë të hartuara dobët dhe mund të pengojnë eficiencën e investimeve publike. Administrata e Trump e shtoi trysnin ndaj presidentit të Venezuelës Nicolas Maduro, duke njoftuar sanksione ndaj kompanisë shtetërore venezueliane të naftës, me pretendimin se kjo do të ndihmojë në ndëshkimin e përgjegjësve të krizës. Këshilltari për sigurinë kombëtare John Bolton tha se sanksionet do të çojnë në ngrirjen e pasurisë prej 7 miliard dollarësh e do të ulin eksportet e Venezuelës me rreth 11 miliard dollar deri në fund të vitit. Kompania shtetërore e naftës është burimi më I madh I të ardhurave në Venezuelë. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Linja sërish për ju në studio. Shumë interesante ngjarjet në Venezuelë që Erioni sapo na solli atje, pra kjo është edhe ideja e fundit që po ndodh. Shtetet Bashkuara të Amerikës janë duke ngushtuar lakun financiar mbi Maduro, duke I ndërprer marrëdhëniet me të. Në këtë mënyrë ata shpresojnë se ai do të largohet nga pushteti në pamundësi për ta mbajtur tani më që nuk do të ketë më cash, siç e thonë para se me sa duket u dashka cash për të mbajtur pushtetin, që del nga një analizë thjeshtë. Do të marrim tani vesh se si do të jetë moti për sot. Tanja Porja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt nuk është se ka shumë ndryshime dita e sotme nga një ditë më parë, që në orët e parë të ditës ka patur vranësira të dëndura dhe rreshje të pakta shielli dëbore, kjo vetëm në zonat lindore, ndërkohë që pas mesnatës deri në këto momente, madje deri në orët e vonë pas ditës, ultërësira perëndimore përfshi dhe Tirana në fakt do të jetë me kthjellime dhe me vranësira, rreziku për rreshje të pakta shiu dhe të izoluara do të ketë ultërësia perëndimore vetëm në orët e vonat pas ditës, ndërkohë sonte në mesnatë kemi një fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Rrjedhimisht do të presim rreshje shiu dhe dëbore në të gjithë Shqipërinë. Fillimisht në jug dhe qendër dhe më pas edhe në zonat të veriore, kjo vijon deri orët e para pra mesnatës së mërkurës dhe orët deri nga mesdita e së enjtes, dhe më pas presim një përmirësim gradual të kusheve të motit. Megjithatë, domthonë edhe këto dy ditët e fundit janarit, sot edhe nesër, moti vijon I paqëndrueshëm, pjesërisht gjatë ditës së sotme, po ashtu edhe pjesërisht gjatë ditës së nesër, pra nuk kemi patur në gjithë këto gjysmën e dytë të janarit, thuajse më shumë se 10 ditë gjysmës së dytë kanë qenë me moto paqëndrueshëm dhe të rrallë kanë qenë ato ditë, do kemi patur dy fundjavë të cilat moti ka qenë I qëndrueshëm gjatë gjithë ditës. Pra ditët nuk kanë qenë të pastra me diell. E vërtet. Temperaturat kanë patur një rënjë të lehtë në mëngjesin e sotëm. Mesdita vijon me një rënjë të lehtë, pra por nuk është se ka ndonjë rënjë të ndjeshme. Luhatja e temperaturave vijon nga -3, -4, kjo në zonat e thella verilindore, pra kur them zonat e thella bëhet fjalë për zonat për Fushllurën, Shishtavecin, zonat e thella të Hasit, ku do të shënohet -3, ndërsa pjesa tjetër, pjesa më e madhe e zonës malore është 0 dhe lehtësisht mbi 0. Ndërkohë Bregdeti dhe zona e ulët vijon me temperatura nga 8 deri në 5 gradë mëngjesin në zonat e ulta, maksimumi për sot 13-14 gradë Celsius. Nesër nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh. Kosova sot dhe nesër në fakt do të ketë rreshje kryesisht dëbore në pjesën e parë të ditës së sotme, pra nga mëngjesi deri në mesditë, po ashtu dhe dita e nesër, të dy pasdite do të jenë me mot me kthjellime dhe me vranësira. Temperaturat nuk është se pësojnë shumë ndryshime, -3, -4 me ulta në kjo në verilindje të Kosovës dhe maksimumi jo më shumë se 5 gradë Celsius. Kjo është për momentin për Shqipërinë dhe Kosovën, sot dhe nesër që janë dhe 2 ditët të fundit janarit, të shpresojmë që shkurti të sjellë mot të qëndrueshëm, por jo, edhe ditët e para ne kemi thënë më herët. Kam dhënë një fakt interesant nga moti. Po. Në disa vende të Shtetit Bashkuar të Amerikës është më ftohtë se në Antarktidë. Tani që flasim. Më ftohtë se në Antarktidë. Ka arritur një lloj. Departamenti I lajmeve ka dhënë që dje rreth orës informacioni është përgatitur nga mua që në ora 10 paradite dje, dhe para CNN-it në fakt.
Dhe kam bërë dhe një shaka në Facebook në lidhje me këtë. Shumë mirë, faleminderit. Shpëton gjithë Tanja Porës, jo, në mënyrë absolute. Tanja, faleminderit. Mirë, ndërkohë tani mbasi morëm informacionet për sa takon aktualitetit, mësuam si do të jetë dhe moti, është momenti të mësojmë pak edhe çfarë ndodh në fushën e sportit, sepse janë shumë le të themi të apasionuar mbas ti dhe ne si gjithmonë e servirim këtë informacion çdo mëngjes. Kemi Kristin le të themi në redaksinë e lajmeve, i cili po na pret dhe me siguri do të na jap informacione mjaft interesante. Kristi, linja për ty. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Saulona, mirëmëngjes të gjithë dhe ju që jeni zgjuar sot me Dita Jone. Jemi në hapësirën sportive dhe do të shohim fillimisht se çfarë ndodh nga vendi. Vetëm 24 orë pas largimit të trajnerit Gentian Mezani, luftëtari ka gjetur drejtuesin e ri të stolit. Gjirokastritët ja kanë besuar ekipin Julian Ahmatajt, i cili ka nisur me njëherë punën me skuadrën. Gjithçka është mbyllur, ndërsa pritet vetëm zyrtarizimi nga klubi. Një formalitet duke qenë se trajneri i ri është prezantuar me lojtarët dhe ka nisur me njëherë nga puna. Kjo edhe sepse koha nuk premton dhe ndaj Laçit në fundjavë, luftëtari duhet japë sinjale kthese pas turpërimit në shtëpi nga Kastrioti. Ahmata i kthehet në stol pas largimit nga Kamza në fund të sezonit të kaluar. Ky ishte arkitekti i mbijetesës në elit. Një mrekulli të cilën tashmë trajneri duhet ta përsërisë edhe në Gjirokastër. Mes problemeve financiare dhe largimeve të shumta, klubi i flamurtarit ka njoftuar zyrtarizimin e Xhevair Sukajt si përforcimin më të fundit në skuadër. Skuadra do të plotësojë repartin e sulmit duke zënë vendin e lënë bosh nga braziliani Danilo Alves, por edhe nga Bushic, i cili u largua pak javë më parë pas problemeve me administratorin Sinan Idrizi. Bomberi Shkodran është një emër i njohur në kampionatin shqiptar pasi më herët e qenë edhe pjesë e Vllaznisë dhe Partizanit. Së fundi Suka ju aktivizua me Laçin, por vetëm për një periudhë të shkurtër kohore, pasi pësoi një dëmtim që e mbajti gjatë jashtë fushave të blerta. Nga Skënderbeu në Francë për të vazhduar në futbollin portugez dhe tashmë në elitën e Holandës, gjithçka në harkun e 2 viteve. Agim Zeka është transferuar tek Fortuna si tard. Sulmuesi i Kraut kaloi me sukses testimet dhe firmosi kontratë për 1 vit e gjysmë. 20 vjeçari transferohet tek holandezët në formë huazimi nga Lila dhe aty u prezantua me ekipin e ri. Aty futbollisti, i cili ka qenë pjesë e të gjitha përfaqësueseve të moshave të Shqipërisë, do të provojë të lërë gjurmë dhe ta ndihmojë Fortuna si tard të qëndrojë mes më të mirave të Holandës. Kaq sa i përket lajmeve nga vendi, ne do të rikthehemi vetëm pas pak me të gjitha zhvillimet nga bota. Shumë faleminderit Krist për gjithë informacionin nga bota e sportit që na servir për këtë. Do të takojmë sërish në 30 minuta pra për një edicion të dytë sportiv. Ndërsa ju zgjoheni sot në mëngjes, unë do t'ju kujtoj bashkë me Olonën për temën që kemi për diskutim sot. Po, natyrisht, do thuash për pyetjen që kemi hedhur në diskutim. Po, patjetër, duke qenë se është një temë e nxehtë apo që prek shumë të rinj, fakti për të krijuar një të ardhme, për gjetur punë apo jo, ne duam pikërisht të marrim dhe opinionin tuaj, pra le të themi se çfarë mendoni? Thjesht aktivizimi i të rinjve është mungesë shansesh apo ata thjesht nuk duan dhe mbase shpeshherë i paragjykojmë për këtë. Pra si shikoni ju realitetin, si do të jetë? Do të kemi mundësi. Natyrisht nuk ka përgjigje absolute, ëh. Se ka njerëz që janë përtac nga natyra, ka njerëz që janë shumë punëtorë dhe që qëllojnë që të gjithë janë të rinj, kështu që s'mund ta përkufizosh, por në përgjithësi si qëndron me të rinj shqiptar. Prandaj qëndrojnë me ne, se pak më vonë këtu në studio do të kemi edhe njerëz të cilët do na japin shembuj me të rinj, po dhe do të shikojmë se si ndodhet gjithçka. Ndërkohë, doja që të shikoj pak tek televizori atë. Ja pra, Tirana duket si më e kthjellët, të paktën me atë zymti që kishim dje në monitor, tani shikojmë vërtet që dita ka filluar, pak lëvizje, por që gjithsesi është herë mëngjes, furgonët me leporushat që po shkojnë në shkollë. Natyrisht ora është 7:20 minuta thuajse, kështu që e kuptojmë shumë mirë. I lëmë këta pamje shikuesit tanë dhe ritakohemi mbas pak sërish këtu në Dita Jone.
Mirëmëngjes gjithë, mirë se keni ardhur në Dita Jone në ekranin e Aty CNN. Unë jam Blendi Sale bashkë me kolegen Aulona Minga. Mirëmëngjes, natyrisht edhe një herë tjetër për tërë ata që sapo janë zgjuar dhe kanë filluar ditën e tyre. Ne ju servirim se çfarë do të kemi, le të themi çfarë është e rëndësishme në mediat online dhe çfarë ju mund të shikoni, mund të klikoni, mund të lexoni dhe e shikoni që është vërtet me interes. Kështu që ne ju servirim pa humbur kohë dhe faqen e parë të A2 CNN, pra adynews.com. Aty mund të klikoni dhe mund të gjeni natyrisht lajmet më të fundit, por edhe emisionet e televizionit ton. Por shikojmë se çfarë kemi në qendër të vëmendjes, është pikërisht opozita, kallëzim penal ndaj Arta Markut. Pra, është ky shkrimi kryesor që e shikoni në faqen e parë të adynews.com, por gjithashtu ndër të tjera mund të lexoni gjata. Marku shkeli ligjin, sheshi gaboj që pa diti institucionin. Ka patur një intervistë me Endri Gjafon, të ftuar i mbrëm në darkë zoti Gjata, tani më pjesëtari i Partisë Demokratike. Po, pjesë e stafit të saj. Eci më tej Petronini kthehet në Fakultet Drejtësie. Pra duke filluar nga sot, studentët e Fakultetit Drejtësisë që duan të vazhdojnë mësimin, pra siç të deklaroi dhe dekani i fakultetit, do të ndjekin ato në ambientet e gjimnazit Petronini Luarasi në orët e mbasdites. Ndërkohë kemi pastaja edhe sportin, Piatek vret Napolin, Milani në gjysmëfinale të Kupës. Natyrisht jo vetëm këto, por edhe lajme të tjera që mund t'i lexoni dhe t'i klikoni në faqen aty. Ishte Petronini? Jo, nuk kam qenë të gjutë uaja. Jo, nuk kam nostalgji. Kotë vjetra, Petronini. Panorama tani me disa prej titujt kryesor në këtë media, shpërthim me tritol në Fushkruj, është njëri ndër titujt që është vendosur vetëm së fundmi në faqen e Panoramës. Një shpërthim me tritol ka ndodhur në lagjen punëtorit Fushkrujës në orët e vona të kësaj të marte që lam pas, pra lënda eksplozive është vendosur në afërsi të Imbanesa atje. Prokurori i Maqedonisë, Shqipëria ka fshirë pamjet e arratisjes së Gruevskit. Kjo është çfarë është deklaruar në shtetin fqinj, pra ku pretendohet se Shqipëria nuk i ka dorëzuar Maqedonisë regjistrimet nga kamerat e sigurisë mbi arratisjen e ish-kryeministit maqedonas, që siç mësojmë ka kaluar përmes Shqipërisë në rrugën e tij drejt Hungarisë. Deklarata e fortë e Cekës në Ministrinë e Jashtme rrjet spionazhi për gratë e ambasadorëve. Ish ambasadori Neritan Ceka ka folur, ka thënë se ka qenë ftuar në Tempora për Mesonila Meshon dhe ka renditur problemet kryesore të diplomacisë shqiptare në to edhe këtë deklaratë të fortë për rrjetin e spionazhit. Këto dhe disa të tjera i gjeni tek faqe kryesore e Panoramës. Vrasja e Marvi Mihali gjithashtu për një karikues, kërkohen dëshmitarët cilët janë arratisur, dhe kjo një ngjarje e rëndë që ndodhi kohë parë në Tiranë, por që ende pret drejtësi për Marvin. Mirë, shkojmë tek gazeta shqiptare. Bujar Sheshi e kallëzoi në prokurori autoriteti dosjeve të hapur për hetim. Gjithashtu kemi prokurori italian i antimafjas, pastrimi parave, problem serioz në Shqipëri, krimi drejtohet nga burgu. Gjithashtu mund të lexoni Dovrani jep dorëheqjen nga kandidimi për gjykatën kushtetuese, pra është një tjetër shkrim që është paraqitur pra pikërisht në këtë gazetë, pra gazeta shqiptare, ku natyrisht mund të gjeni edhe natyrisht to shkrime të tjera të nga autorë të tjerë dhe gazetarë të tjerë, po këto janë ato që ne ju tërheqim vëmendjen dhe ju sugjerojmë. Eci më tej me një tjetër të përditshme. Po. Ne do të jemi tek shqiptarja.com, raporti mbi korrupsionin Transparency International. Shqipëria zbret me 8 vende, shkak për këtë është bërë ngërshi politik. Kjo ishte në fakt njëra nga temat e diskutuara këtu në Aty CNN gjatë mbrëmjes së dielshme. Juri Krisanfi kishte 2 të ftuar në studion e vet për të folur pikërisht mbi gjetjet e Transparency International, të cilat flasin për perceptimin e korrupsionit, pra njerëzit se si e perceptojnë ata korrupsionin dhe ka përkeqësim. Pra njerëzit perceptojnë, njerëzit ndjejnë se ka më shumë korrupsion këtë vit nga që kishte vitin e kaluar. Kjo është çfarë Transparency International tregon me këtë edhe po shikojmë pak dje, sepse ndryshimi i mazhorancës është shumë i ngjashëm me qëndrimin e mazhorancës së dikushme. Gjithsecili e shikon nga pozita të qenit në pushtet apo në opozitë, edhe asnjëherë drejt, me thënë drejtën. Domethënë ata ndryshojnë qëndrim në varësi se ku janë politikisht. Është si një lavjerës zhgënjyes. Prandaj lexuesi duhet të jetë i vëmendshëm dhe le të themi të kuptojë se ku është pikërisht e vërtetë. Eci më tej me një tjetër të përditshme.
Jemi tek Java News, rasti Caka, juristët do të kemi ngërç politik për marrëveshjet ndërkombëtare. Por natyrisht përveç saj mund të lexoni të tjera shkrime, Vučić vjen në Tiranë, konfirmon pjesëmarrjen në samitin e Marsit. Gjithashtu mund të lexoni reagojnë financat, raporti FMN-s konfirmon uljen e borxhit publik. Një tjetër shkrim, opozita kallzon Artamarkun, kualifikoi Sheshin pa pritur përgjigjen nga dosjet. Eci mëtej tha që publikon letrën për Trump, jam gati të bëj kompromise me Serbinë. Pra këto dhe të tjera shkrime mund të gjeni tek Java News. Vazhdojmë mëtej. Shkojmë tek reporter.al, njëri ndër shkrimet atje shtyhet sërish seanca e gjyqtarit Islamaj në KPA. Antari i gjykatës së lartë dorëzoi një raport të detajuar mbi udhëtimet e tij jashtë shtetit, të dhëna të cilat pritet të reflektohen në analizën e tij financiare. Pra, kjo është seanca e këtij gjyqtari përballë kolegjit të posaçëm të apelimit që u mbajt dje pra ditën e martë dhe ku antari i gjykatës së lartë Edmond Islamaj paraqiti raportin e tij të detajuar. Edhe kjo pra njëra ndër ngjarjet që ka të bëjnë me zhvillimet që po intensifikohen tani në një farë mënyrë për reformën në drejtësi. Po, eci mëtej kemi ditën, Vučić viziton Tiranën në mars, merr pjesë në samitin për Ballkanin. Pra ky është edhe shkrimi kryesor në këtë të përditshme, situata për rajonin e Ballkanit dhe marrëdhëniet mes vendeve do të jenë temë diskutimeve në samitin që do të zhvillohet në Tiranë në fillim të muajit mars. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka konfirmuar pjesëmarrjen në një takim të zhvilluar me homologun e tij sloven. Pra këto dhe të tjera mund të lexoni, por natyrisht ky është një shkrim ku mund të klikoni dhe të merrni informacione të kam përshtypjen e zotit Vučić në kryeqytetin ton, kështu që gjithmonë këto midis Serbisë dhe përbëjnë lajme sa herë që ndodhin. Okej, shkojmë tek Monitor. Monitor ka një shkrim i cili ka të bëjë me deklaratën e FMN-s, e cila gjen se janë 200 milion euro detyrime të prapambetura nga shteti shqiptar ndaj biznesit deri në shtatorin e vitit 2018. Pra, FMN-ja ka referuar se besueshmëria e qeverisë shqiptare po cënohet prej rikthimeve të detyrimeve të prapambetura ndaj investimeve publike në infrastrukturë dhe në rimbursimin e TVSH-s. Kjo ka qenë njëri ndër problemet për cilat kjo qeveri kur erdhi në pushtet u ankua, sikur qeveria më parshme kishte krijuar një borxh gjigant ndaj biznesit, i cili ishte i fshehtë dhe me sa kuptojmë ky borxh ndërkohë në fshehtësi ka vijuar të rritet dhe ka arritur 200 milion dollarët, 200 milion eurot dhe te kaluar atë shumë sipas FMN-s. Çka do të thosë janë detyrimet të TVSH-s që i mungojnë biznesit dhe duhet i kishte, por ndërkohë kjo e bën më të vështirë situatën e likuiditetit me to. Eci me një të përditshme nga Kosova, kemi Kohanet, Ministria e Bujqësisë ndan jashtëligjshëm 3 milion euro. Pra ky është shqetësimi që ngre Kohanet. Eci mëtej qeveria hap edhe një front me opozitën, më pas syla përse unë ta kem pagën 2000 euro e mjeku i ri të ik në Gjermani. Pra ky është një tjetër shqetësim që vjen nga mjekësia në Kosovë. Haradinaj kushdo që është kundër kushteve ndaj Shteteve Bashkuara të Amerikës së BE-s është kundër Kosovës. Ndërkohë kemi gjithashtu Brindezi bën favor Liverpoolit në poshtë City, pra këto janë të tjera lajme që vijnë nga sporti, pra kjo ishte çka ka në faqen kryesore të paktën deri në këtë moment online të gazetës Kohanet. Kemi pasaj edhe CNN.com në këto momente, shikojmë që njëra ndër faqet kryesore të CNN-it ka të bëjë me firmën kineze të teknologjisë Huawei dhe se si ajo tani gjendet, siç i thonë ata ndonjëherë, në ujëra të nxehta, sepse akuzohet për spionazh, siç ata kanë treguar. Huawei ka angazhuar inxhinierët e vet në kopime, në veprime jo etike, për cilat tani më duket sikur do të paguajnë. Megjithatë, kjo është një firmë gjigande e teknologjisë, nuk është thjesht një firmë celular, do ishte gjë më e vogël. Imagjino, Huawei është më e madhe se dy firmat që vinë, domethënë është më e madhe se vendi 2 dhe i 3 së bashku. Është vendi i parë si firmë e madhe, vendi 2 dhe i 3 i marrësh bashkë prap nuk bëhen aq të mëdha sa janë Huawei dhe po flasim për kompani si Apple, si pra është një gigant. Kjo justifikon pastaj edhe interesimin apo jo dhe shqetësimin në këtë rast. Eci me BBC-n. Okej. Këtu kemi se si për kryetarin e opozitës në Venezuelë është vendosur nga shteti atje një pamundësi për të udhëtuar, pra ati është ndaluar e drejta për të dalë jashtë vendin dhe Juan Guaido tani gjendet si thua në syrin e stuhis, sepse nga njëra anë e ngushtohet, siç tham, laku financiar Maduros për shkak të
ndërhyrjes amerikanëve dhe të tjerëve, por ndërkohë vetë opozita ndodhet brenda në Venezuelë ku ende, si thua, ligjin e bën pushteti socialist i Maduros, dhe kjo është një ngjarje tjetër interesante. Gjithashtu BBC merret me çështjen e Brexit, që vijon të bëhet shumë e komplikuar. Kam përshtypjen Rosalba do na duhet të flasim edhe më gjatë për ta sqaruar, kokolepsur shumë, por May ka vendosur që të ketë akoma më shumë diskutime me udhëheqësit në Bashkimin Evropian. Gjithashtu shkruhet se Korea e Veriut nuk ka shanse ta braktisë ndërmarrjen e saj me armët bërthamore. Kështu që BBC me lajme, si thua, pesimiste nga janë, Korea e Veriut nuk heq dorë nga armët bërthamore, me gjasa. Okej, ndërkohë këtë pra ishte gjithçka që kishim për sa takon dhe mediave online. Mendon që kemi kohë, ke dëshirë të shfaqim tani video apo të lëm pak më vonë, si thua? Jo, doja vetëm nëse dëshiron mund të tregoj vetëm këtë video. Kjo mund të qenë edhe në edicionet e dieshme, nuk e di nëse e vurere në aty CNN. Po bëhet fjalë për Alain Robert. Të thotë ndonjë që ky emër? Alain Robert është i njohur ndryshe si njeriu Mary Mang nga Franca, e kam dëgjuar. I cili dje është ngjitur në njërin prej godinave të Manilës në kryeqytetin e Indonezisë dhe më pas sigurisht, siç ndodhet çdo herë, me të mbërritur në Tarac, Alain Robert, Spider-Man-i francez, është arrestuar nga autoritetet. I ndodh gjithmonë kështu, kam Kjo i ndodh gjithmonë, është një arrestim në maj, drejt cilit ai ngjitet me vendosmëri. Arrestohet i lumtur. Patjetër. Dua t'ju kujtoj se ky ka ngjitur Burj Khalifën, një ndër godinat më të larta të botës. Po ta shikosh, ka një metodë, sepse ai e studion më së pari godinën dhe shikon se si do ta kryejë ngjitjen, ndërkohë që natyrisht ka habitur si gjithmonë edhe kalimtarët, që kanë parë një spektakël të vërtet, por ndërtesa që ka ngjitur kësaj radhe ka qenë 47 kate e lartë. 47 kate. 47 kate e lartë. Natyrisht ai ka ngjitur ndërtesa më të mëdha, Burj Khalifa, siç thash. Ndërtesa më e lartë në botë është njëra prej arritjeve të tij, ka ngjitur Sydney Opera House, shtëpinë e operës në Sydney, ka ngjitur Eiffel Tower, ku në Eiffel në qytetin e vet, në Paris. Por çdo herë bëhet më vështirë sepse Alain Robert është 56 vjeç. 56 vjeç. 56 vjeç, kështu që nuk është, dua të them që nëse ngjitej para 10 vjetëve në moshën 46 vjeçare apo 20 vjet më parë kur ishte 36 vjeç, tani është duke luftuar jo vetëm ndaj lartësisë, por edhe ndaj moshës. Shumë interesant. Megjithatë ai pret dhe një herë në vit ja bën një bam diku në botë. Si duket do të thyej ato rekordet e vetvetes, për sa duket të bëhet interesant. Mirë, ti nuk po mendon të bësh të njëjtën gjë të vish në punë duke u kacavjer, kështu? Jo, kam përshtypjen që ascensori funksionon për mua. Pra, mirë. Shtyp 47-ën edhe të çon ajo në katën 27. Mirë, në rregull, do të marrim pak një shkëputje të vogël dhe më pas do të rikthehemi tek tema aktualitetit. Në fakt, do të kemi një lidhje direkte me redaksin ku do të jemi me kolegun Julian Kasapi për ta informuar pikërisht për vizitën më të fundit të prokurorit antimafie dhe gjithçka që u diskutua dhe që ja vlen të përmendet dhe që besoj do ketë interes edhe për ju. Rikthehemi pas pak. Mirë se keni ardhur sërish në Dita Jone këtu në ekranin e A2CNN. Unë jam Blendi bashkë me Olonën çdo mëngjes me ju për t'ju sjell më të fundit mbi sa ka ndodhur dhe në fakt kemi pasur një ngjarje dje, disa ngjarje të rëndësishme. Njëra prej tyre ishte një vizitë e kryeprokurorit të antimafias italiane këtu në vendin tonë. Julian Kasapi, njëri ndër gazetarët dhe producentët e A2CNN, e ka ndjekur nga afër këtë ngjarje sepse është e rëndësishme, flitet për paratë, për e siguruara nga krimi, larja e tyre e të tjerë, kështu që ne do të takojmë Julia sot mëngjes për të folur pak më shumë lidhur me këtë temë, por më parë ju sugjerojmë që të ndiqni këtë kronikë që na fut në brendësinë e ngjarjes. Prokurori antimafjes italiane Federico De Rao ju rikthye formulës se për të luftuar krimin e organizuar duhet të ndjekësh parat. Gjatë vizitës së tij në Shqipëri, De Rao shpreh se vetëm duke goditur mekanizmat e të ardhurave, atëherë organizatat criminale do të dështojnë. La formula più efficace per la lotta alla criminalità organizzata è quella di seguire il denaro. Formula më efikase në luftën kundër krimit organizuar është ajo e ndjekjes së parave.
Nuk e themi vetëm ne, por edhe ndërkombëtarët se çfarëdo lloj agjencie kundër krimit organizuar është e destinuar të dështojë nëse nuk goditet mekanizmi i shtimit financiar, çka e bën narkotrafikun si aktivitetin më fitimprurës në botë. La più remunerativa attività economica del mondo. Në një kohë që grupet shqiptare janë të specializuara në trafikun e lëndëve narkotike, kreu i antimafias italiane tha se pastrimi i parave është një problem. Për këtë, sipas Deraos, grupet shqiptare investojnë të ardhura marramense në Shqipëri. Conseguenza diretta di tale constatazione. Nga të dhënat tona del se pastrimi i parave bëhet në vendin e origjinës. Paratë e narkotrafikut më së shumti investohen atje dhe në rastin e grupeve kriminale shqiptare në Shqipëri. Nel caso di cittadini albanesi, appunto, in Albania. Por paratë e krimit në vendin e origjinës sjellin dhe rrezikun e korrupsionit, i cili shkon deri në nivele të larta. Il pericolo denunciato è concreto e l'allarme lanciato è perfettamente condivisibile. Rreziku i denoncuar është konkret dhe për shkak të lidhjes së ngushtë mes riinvestimeve të jashtëligjshme dhe korrupsionit. Kjo për shkak se grupet kriminale kanë të ardhura të mjaftueshme dhe diçka e tillë lehtëson marrëveshjet korruptive, sidomos në rastet kur investimi i paligjshëm tenton të futet në ekonominë ligjore. Mendoni se sa korrupsioni mund bëjë subjekte të tilla të cilët arrin të hyjnë dhe në nivelet më të larta të administratës publike dhe politike. Di queste nella politica e nell'amministrazione pubblica, sia locale che nazionale. Prokurori antimafjes tha se një tjetër hap që vendi duhet të ndërmarrë është dhe bllokimi i lidhjeve që krerët e grupeve të strukturuara që janë në burg kanë me jashtë. Pra ishte kjo kronika që dhe Julian Kasapi kishte përgatitur pikërisht mbrëm për edicionin informativ, ndërkohë kemi atë në linjë të drejt për drejt nga redaksia. Juli, mirëmëngjes. Pak a shumë ne morëm një informacion siç e kishe shpjeguar edhe ti, por duam të ngelemi pak në disa detaje, në disa pika në cilën edhe prokurori antimafjes Derao pra deklaroi. Le të themi një deklaratë e fortë është dhe ajo që paratë e drogës investojnë në Shqipëri. Si do ta komentojmë këtë fakt? Po, faktikisht, prokurori antimafjas bëri një leksion, nëse mund të themi, autoriteteve shqiptare, se si ata mund të ndjekin strukturat ose krimin e organizuar. Pak a shumë të gjithë e dim shprehjen follow the money, atë të cilën përmendi dhe Deraho, por ai nga ana tjetër kërkoi dhe implementimin e sistemit 41 bis. Faktikisht ky është sistemi më i ri, cilin Italia ka aplikuar në vitin 1992, ku parashikohet që të gjithë të dënuarit ose të paktën krerët e grupeve të strukturuara kriminale të kenë një regjim tehet fort për sa i përket të qëndrimit tyre në burg. Pra ata nuk do të lejohen më të komunikojmë, nuk do të ketë më telefonata dhe nëse do të ketë telefonata ato do të jenë 10 minutëshe dhe gjithnjë të regjistruara. Parashikohet gjithashtu dhe masa të repta për sa i përket takimeve me të afërmit. Takimet do të jenë jo më shumë se 30 minuta, por edhe në prani të oficerëve pra të burgjeve. Pra parashikohet një regjim tepër i rreptë për sa i përket krerëve të grupeve të strukturuara kriminale, pasi edhe nga eksperienca, siç dihet tu në Shqipëri, ka mjaft dyshime se këta krerë kanë lidhje me jashtë. Pra madje ka dhe organizim trafikut që jo në pak raste vjen nga burgu, pra drejtohet dhe nga qelitë e burgut. Përsa i përket më pas aseteve kriminale, duhet kujtojmë që gjithmonë kur ka pasur vizita të prokurorëve të antimafjas italiane, gjithnjë kemi pasur dhe operacione. Pra duhet presim të shohim se çfarë ka sjell vizita e Deraos, pasi duhet presim dhe të shohim nëse do të ketë operacione të mëdha për sa i përket sekuestrimit të aseteve kriminale. Kujtojmë gjithashtu se vetëm pak ditë më parë në Lezhë u sekuestruan rreth 5.2 milion euro llogari bankare. Pra kjo është ajo çka kërkon në praktik prokurori i antimafjas italiane, pra të ndiqen se nga vijnë këto para dhe më pas sekuestrohen, pasi bëhet fjalë për shumë të mëdha të cilat më pas arrin të hyjnë dhe në ekonominë legale të një vendi. Pra është tepër vështirë për t'i ndjekur, por në momentin që ata hyjnë në ekonomi, bëhen ligjore, atëherë është e pamundur. Pra këtu kemi dhe pastrimin e parave, ajo që flitet pra se çfarë është pastrimi i parave. Juri, njëra nga gjërat që ti sapo the ishte se ky prokuror italian pra mbajti një
farë leksioni para autoriteteve tona aty, duke përmendur pra se duhet ketë izolim në burgjet, mos ketë komunikim me ushtarët që janë jashtë, edhe format e tjera paset pastrim parave, cilat duhet të vërteta janë bazike. Nuk është janë leksione të përpunuara të kësaj, po janë elementare. Më kujton prokurorin kroat para sa kohë që thoshte për orat, shikoni orat e dorës, shikoni çantat, ambasadori amerikan Lu e përmendte këtë herë pas here. Pse kemi mbet në këto baza? Domethënë i bie që ne s'po bëjmë as më gjërat më elementare. Faktikisht sekuestrimi i aseteve kriminale nuk është përmendur vetëm nga Derao. Kujtojmë që në vitin 2014 edhe vizita e krye prokurorit antimafjas italiane Franco Roberti në atë kohë ishte po i njëjti qëndrim. Pra, në qoftë se duhet luftohet kriminaliteti, kryesisht krimi organizuar, duhet që të ndiqen asetet kriminale. Pra, të paktën e gjithë lufta e ndërkombëtarëve e europianëve po bëhet jo vetëm në arrestimin e personave të cilët pra drejtojnë këto grupe kriminale, por kryesisht po i kushtohet vëmendje e veçantë dhe aseteve të tyre kriminale. Kujtojmë llogari bankare, troje, pronat luajtshme, të paluajtshme, pra e gjithë lufta është përqendruar aty. Kujtojmë gjithashtu dhe vizitën e prokurorit të antimafjas së Leçës, bëi fjalë në atë kohë për Cataldo Motën. E njëjta fjali, pra sekuestrimi, nëse do duhet që të paktën një grup i strukturuar kriminal të zbërthehet, ajo është vetëm duke sekuestruar asetet e këtij grupi kriminal. Paktën edhe vetë Federico Derao e përmendi dje se çdo agjenci ligjzbatuese e cila nuk mund të penetrojë në këto asete kriminale, ajo është destinuar të dështojë. E drejt. Megjithatë, ka patur deklarata natyrisht të forta që ai ka bërë duke edhe për faktin sepse këto para që vinë pra pikërisht nga kriminaliteti apo jo shtojnë shumë edhe korrupsionin në vendin e origjinës apo jo. Çfarë do të thoshte ai me këtë, Jul? Faktikisht, nëse flasim për grupet e strukturuara kriminale shqiptare, pra me origjinë shqiptare, ai tha se të paktën të gjitha parat të cilat merren pastrohen në Shqipëri, në vendin e origjinës, pra për rastin e shqiptarëve në Shqipëri. Kjo është e vërtetë pasi në vendet europiane është mjaft e vështirë që grupe të strukturuara kriminale mund të ketë trafik droge, mund të ketë biznese nga më të jashtëligjshmet, më të ndryshmet, por investimi i këtyre parave të pista bëhet gjithmonë në vendin e origjinës. Të paktën kjo është fizionomia e grupeve strukturuara shqiptare ku të gjithmonë paratë e pista vinë dhe pastrohen në Shqipëri. Për sa i përket më pas korrupsionit, kjo është e vërtetë, është efekti zinxhir, nëse do të kemi shumë paratë, të cilat to grupet kriminale i kanë në sasi të mëdha, atëherë favorizohet mjaftueshëm dhe korrupsioni. Pra duke u favorizuar pasi sasia marramense, ashtu siç thoshte dhe prokurori i antimafjas dje, sasia marramense e këtyre parave favorizon mjaftueshëm korrupsionin, i cili mund të depërtoj deri në struktura pra publike, administratë publike, madje edhe deri në nivelet larta politike. Pra, duke pasur parasysh që këto grupe kanë fuqi të madhe dhe fuqi të madhe monetare. Pra, është tepër e lehtë për të favorizuar korrupsionin. Janë shumë para sa që zyrtarët do të ndiheshin të tunduar natyrisht. Po, nëse mund bëj avokatin e djallit, ka njerëz që mendojnë që thonë, okay, këto janë para janë fituar në një mënyrë të dyshim, po është gjë e mirë që hidhen në ekonomi, se hapen biznese, pra bëjnë një argument pozitiv ndaj tyre. Cili është argumenti kundër kësaj? Përveç anës korruptive natyrisht që shkakton institucione të dobta. U përmend kjo lidhur me ekonominë, çfarë i bën ekonomist, derdhja e kaq shumë parave të pista në të, Juli? Atëherë, për sa i përket ekonomisë nuk përmendet, por përmendet ana negative e saj se të gjitha këto para janë para të narkotrafikut, paktën kryesisht grupeve shqiptare, të cilat flasin për narkotrafikun. Faktikisht ne kemi pasur raporte të Guardia di Finanzas sa i përket Shqipërisë, në cilën thuhet se në vend, në territor janë asgjësuar 99% parcelave, po ndërkohë ne jemi dëshmitar të shumë lajmeve të cilat i bëjmë dhe vetë për sasi madje në tonelata të cilat dërgohen drejt brigjeve italiane. Faktikisht
Për sa i përket këtyre sasive të mëdha të drogës, kujtojmë që të gjitha këto kthehen në para të jashtëligjshme, të cilat më pas vinë dhe investohen në Shqipëri. Unë e kuptoj se mund të ketë, për sa i përket investimeve, mund të ketë ashtu siç thoni ju investime të cilat hidhen para në ekonominë shqiptare, por nga ana tjetër, ashtu siç tha dhe prokurori antimafjas italiane, të gjitha këto para shkojnë në të paktën për të favorizuar korrupsionin, pra krijohet një lidhje tepër e fortë mes personave të cilët kryejnë aktivitete kryesisht jashtëligjshme dhe personave publik deri në nivelet larta politikanësh. Dhe nëse kemi këtë forcim të kësaj lidhje, atëherë situata kuptohet që nuk është shumë e mirë. Edhe një e fundit, Jul u fol e the pak më parë edhe në hapjet bisedës për regjimin 41 bis apo jo. Është një regjim i cili praktikohet me sa di në 23 institucione të vuajtjet të dënimit në Itali, ka patur atje dhe kundërshtime në fakt, sepse mendohet që mund të cënojë të drejtat dhe liritë e njeriut. Në mos gaboj fillon sot në Shqipëri të aplikohet ky regjim? Po, të paktën sistemi 41 bis do të aplikohet sot dhe do të aplikohet mbi 270 të dënuar. Faktikisht Shqipëria nuk i ka kushtet, të paktën kushtet fizike të burgjeve të sistemeve të vuajtjes dënimeve penale, por do të shohim se çfarë do ndodhë. Për sa i përket drejtave të njeriut, ato pritet që edhe të verifikohen edhe nga organizata ndryshme, por besoj se një nivel minimal i kushteve të sigurisë duhet të ekzistojë të paktën për institucionet e ekzekutimit vendimeve penale, pasi siç dihet ka shumë probleme për sa i përket të dënuarve ose atyre që dyshohen si krerët e grupeve të strukturuara kriminale. Mirë. Edhe në Facebook Qartë. Shumë faleminderit Juli. Faleminderit. Mund të marrësh punë i lehtë tani të zuri pa kolla, e di sepse ke gjithë ditën në punë dhe të falenderoj që gjithsesi ishe i pranishëm dhe na dhe informacionin e dur. Faleminderit Jul për gjithçka. Ndërkohë ne tani do ta kalojmë linjën tek një tjetër koleg, do të jemi tek Erioni në studion e lajmeve për të marrë të tjera informacione të vlefshme për ditën e sotme. Linja për ty Erion. Autoriteti i dosjeve thot se nga 1500 kandidat apo zyrtar që janë verifikuar, 30 prej tyre rezultojnë si ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit, ashtu si në rastin e Bujar Sheshit, ku është dërguar letër institucioneve ku punojnë, por pothuaj se asnjëherë nuk ka pasur reagim. Për Bujar Sheshin, kryetari i autoritetit Gentiana Sula i hodhi poshtë çdo pretendim për politizim. Autoriteti konfirmon se Sheshi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit. I menjëhershëm ishte reagimi antarit të Këshillit të Lartë të Prokurorisë Bujar Sheshi, i cili kallëzoi penalisht të martën autoritetin e informimit mbi dokumentat e ish sigurimit të shtetit, ku pretendohet se dokumenti i autoritetit të dosjeve është i falsifikuar. Bujar Sheshi e quajti një skenar mafioz dhe një sulm personal ndaj tij publikimin e dokumentit të autoritetit të dosjeve, duke mos pranuar vërtetësinë e tij. Pas Kavajës, Shkodra ka qenë ndalesa e dytë e turit në rrethe që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha po zhvillon me qytetarët për t'i paraptyrë protestës opozitare të 16 shkurtit. Kryedemokrati u takua me tregtar të lagjes Drale dhe student. Me këta të fundit, ai u zotua edhe një herë për anullim të arsimit të ligjit të lartë dhe dyfishim të buxhetit për arsimin, ndërsa njoftoi ngritjen e një grupi pune pranë Partisë Demokratike për një ligj me standard sipas atyre europiane. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha se taksa kundër Serbisë do të qëndrojë në fuqi edhe me rrëzimin e qeverisë së tij. Duke replikuar me aleatin qeverisës Kadri Veseli, i cili kërkoi pezullimin e tarifës tregtare, ai theksoi se Shtetet e Bashkuara nuk janë kundër kushteve të tij. Kryeministri Haradinaj tha se tarifa duhet të përdoret si vlerë në negociatat me Beogradin. Dalemi së fundmi në Britani, kryeministria Theresa May dorëzohet përballë presionit të deputetëve për Brexit. Ajo i ka kërkuar Bashkimit Evropian rihapjen e negociatave për ujdinë e largimit nga bloku. Për këtë, May zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin e Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker. Shefja e qeverisë së Londrës tha se do të shkojë përsëri në Bruksel për të siguruar ndryshime ligjore detyruese për çështjen e kufirit irlandez, por Bashkimi Evropian nuk bën më lëshime. Kaq dhe për këtë hapësirë të dytë informative. Linja sërish për ju. Faleminderit Erion, kjo ishte pra më fundit për sa i përket lajmeve të përditësuara nga vendi dhe nga bota. Do të kemi tjetër takim me edicionin flash të lajmeve pas rreth 30 minutash këtu brenda programit Dita Jone, dhe do t'ju kujtoj se gjatë gjithë ditës dhe natës ju mund mbeteni të informuar në ekranin e A2 CNN nga gjithë kolegët tanë. Tani koha për motin në rajon dhe kontinent.
Kemi Tanja Porin, që le të themi sërish mirëmëngjes. Është koha për kohën, si që populli thotë rëndom. Vijon problematike situata në juperëndim të Europës, nëse dyditërisht problematika qëndronte në Francë, aktualisht gjatë që mbrëm në mesnatë dhe ditën e sotme. Spanja është problematike, rreshje intensive kryesisht shira, por edhe dëbor në zonat malore të Spanjës. Gradualisht ky sistem do të zhvendoset drejt me zeu. Praktikisht në tablon kontinentale, pjesa më problematike është e gjithë zona jugore, ku qëndrojnë të tre gadishuj që nga Iberiku, Apeninet dhe Ballkani janë zonat që janë përqendruar dhe vranësira dhe rreshtet e shiut dhe dëborës. Ndërkohë për Ballkanin më konkretisht pjesa më problematike është pak brigjit perëndimore, ndërkohë pellgu i gjelbër dhe ekstremi juglindor i Ballkanit, ku do të vijojë me vranësira dhe rreshje të shpeshta shiu dhe dëbore. Ndërsa Europa qendrore, por verilindja dhe veriu i kontinentit mbeten në kushte më të favorshme të motit, megjithatë vijojnë temperaturat e ulta, ku mëngjeset shënojnë nga -14 në -7, -8 gjatë mëngjesit në qendër veri, por edhe në verilindje të Europës, ndërkohë në mesditë jo më shumë se 2 deri në 4 gradë Celsius maksimumi gjatë mesditës. Ndryshe paqëlqyet situata tabloja termike për jugun e Europës, por edhe për Ballkanin, ku temperaturat në mëngjes më të ultat janë diku tek -6, -7, që është Franca, diçka më lart është Spanja, pashtu juglindja e Europës është diku tek -3, -5, a më e ulta në mëngjes, në mesditë presim temperatura relativisht të larta për muajin në cilin ndodhemi dhe për cilën e dimrit, presim 15-16 gradë në Portugali dhe në jug të Spanjës, pashtu edhe në Ballkan. Juglindje, Greqia, Turqia, por edhe Brigjitona, 13 deri në 16 apo 17 gradë Celsius. Kjo është tabloja për ditën e sotme për kontinentin evropian dhe detajet për rajonin ton Ballkani. Faleminderit Tanja, ndërkohë do të takohemi sërish për takimin e fundit me Tanja dhe me të tjera informacione. Në rregull, tani do të kalojmë sërish tek studio e lajmeve, tani aty na pret kolegu ynë Kris Martiro për të na njohur pikërisht me trejat më të fundit nga sporti ndërkombëtar, por natyrisht përfitoj nga koha për të kujtuar, për të na shkruar dhe për të përgjigjur pyetjes tonë që mund ta gjeni në faqen e A2 CNN. Pra pikërisht çmendim keni për të rinjt, kanë mundësi apo shanse për të punësuar apo pavundësia e rinis, mungesë shansesh apo mungesë dëshire? Është mungesë shansesh apo dëshire? Sepse pas pak do t'japim disa shembuj të njerëzve të cilët me të vërtet i japin këto shanse le të themi të rinjve dhe që me të vërtet ja blen që të jenë në qendër të studios dhe pse jo të merren edhe shembuj atë. Absolutisht. Por ndërkohë kalim tek Kris Martiro, tek studio e lajmeve të marrim të tjera informacione pra për të takon sportit ndërkombëtar. Kris, linja për ty. Ritakohemi sërish, do të flasim tani për lajmet të ndërkombëtare dhe do të shohim edhe çfarë po ndodh në orët e fundit të Mercatos. Milan është skuadra e parë gjysmë finaliste e Kupës së Italisë, ku që zin poshtë Napolin 2-0 vetëm pak ditë pas barazimit në kampionat. Hero i djallit ishte pikërisht sulmuesi i sapo ardhur nga Genoa, Kristof Piatek, i cili mbylli llogarit që në pjesën e parë me 2 golshin e tij në një harë kohor prej 15 minutash. Kujtojmë që mbrojtësi kuqezi Elsej Dysaj nuk u grumbullua në këtë takim nga Carlo Ancelotti për shkak të një dëmtimi. Ylli i Paris Saint-Germain Neymar do të humbasë të dyja ndeshjet e Champions League ndaj Manchester United. Sulmuesi brazilian në fakt rrezikon mbylljen e sezonit pas dëmtimit të marrë në kupë pak ditë më parë, atje ku pësoi një frakturë në një prej kockave të këmbës së djathtë. Periudha e dëmtimit dhe vetë fraktura janë identike si ato të një viti më parë, teksa 26 vjeçari do të humbiste edhe vitin e kaluar në ndeshjen e parë të Champions gjatë muajit shkurt. I pabesueshëm është fakti se ky është sezoni 5 radhazi që Neymar nuk luan rreth muajve shkurt mars për shkaqe pezullimesh apo dëmtimesh. Do të shohim tani disa nga zhvillimet më të fundit sa i përket merkatos europiane. Marco Rog, mesfushori i Napolit, ka lënë italianët për t'ju bashkuar spanjollëve të Sevillas deri në vitin 2019. Paris Saint-Germain ka zyrtarizuar ndërkohë Argentinasin Paredes deri në vitin 2023, ndërsa Chelsea është hedhur në sulm për mesfushorin e Barcelonës Ivan Rakitic, të cilin kërkon ta sjellë në Londër gjatë verës. Mehdi Benatia ka lënë kampionët e Juventusit për skuadrën e Al Duhalit. Atje ku do të përfitojë jo pak, por një pak prej 8 milion eurosh në sezon plus 2 milion euro bonuse, që do të thotë 10 në total. Përfitimet e mëdha financiare thonë që mbrojtësi maroken të mos mendohet dyer përpara kësaj lëvizje edhe në kushtet kur tek Bardezin do të kishte një vend në formacion pas dëmtimit të Bonucci. Gjithsesi Benatia mbetet një ndër tifozët më të zjarrt të Juventus.
Nëpërmjet një përgjigje në Twitter, marokeni uron që skuadra e tij të fitojë Ligën e Kampionëve. Shumë faleminderit. Shumë mirë. Kris Martino zonën sotrim me të gjithë informacion nga bota e sportit, nga fushat e blerta edhe nga parketet, me sa po kuptojmë tani. Sepse ka një arsye për këtë. Patjetër, po mezi po presim të vera edhe për beach volleyball. Shumë se dole në temë. Diti pse Kristi është kaq i apasionuar, sepse Kristi është pjesë, është një nga lojtarët e voleybollit të Tiranës. Ka fituar shumë tituj, kështu që me Kristin do të kemi shumë punë përpara. Jam e sigurt. Kristi më si një djalë të gjatë. Djalë i gjatë. Me pamje sportive, por një sportist i suksesshëm. Sportist i vërtet. Kështu që ai gazetar sportiv që është sportist, kjo është gjë shumë mirë, është gjë ekstra. Po kështu i kemi ne le të vi antarët e redakcisë tonë. Në rregull, mirë, do të shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi me një tjetër komponent të familjes sonë të mëngjesit me Erionin, i cili do të na vik këtu në studio për ta njohur pak në rrjetet sociale çfarë vlon atje, për çfarë flitet, çfarë nuk flitet e tjera si. Disa ngjarje dhe pamje interesante nga bota, por ndërsa largohemi lëm me këto pamje të kryeqytetit ton, tani në mëngjes. Ka filluar të dalë dielli, del ka dalë. Shumë diell, ditë e shumë bukur. Duket ditë e bukur me sa duket. Rikthehemi. Jemi sërish së bashku në A2 CNN me Dita Jone, është momenti tani apo do ble të shikojmë pak, jemi të tërë kurioz të dimë se çfarë shkruhet, çfarë thuhet në rrjetet sociale, zëmos pastaj kur kemi në qendër të vëmendjes edhe politikanët apo ngjarjet që lidhen me politikën dhe jo vetëm natyrisht. Të drejtën, unë ndjek rrjetet sociale më shumë për njerëzit se sa për politikanët. Prandaj rrjetet sociale, pse do ishin rrjete politike. Janë bërë aktive ata që janë të detyruar të. Ata janë vetëm disa. Po, vetëm disa. Ja, për shembull pyet Erion Dushën se çfarë thotë. Unë do ju them se çfarë thon politikanët. Kemi pasur zhvillime në arenën jo vetëm politike, por edhe ato sociale për sa i përket ngjarjeve. Vetëm gjatë ditës së dieshme u zbuluat që ndër 1500 persona të cilët janë skanuar tani për sa i përket marrëdhënieve në të shkuarën me sigurimin e shtetit, 30 prej tyre dolën që kanë qenë aktivist. Kjo ishte një nga lajmet që ka qarkulluar shumë gjatë ditës së dieshme. Aktivist dikur. Se tani nuk e di nëse janë, por këtë duhet pritur konfirmimi. Ne di vetëm rastin e Sheshit që është njëri nga antarët e Këshillit të Lartë Prokurorisë, i cili ka ankimuar, madje ka paditur këtë organ, autoritetin e dosjeve për nxjerrjen e dokumentave, por njëkohësisht edhe akuzat ndaj emrit të tij. Por lajmi tjetër është protesta që me sa duket sikur po venitet pak nga pak, bojkoti i studentëve në disa fakultete dhe vazhdimi i mësimit në të tjerë. Nga ana tjetër kemi studentë që po përpiqen të hapin një parti politike, ndoshta referuar edhe frymëzuar edhe ngjarjeve të dhjetorit të 90-s. Mirëpo, ajo që ka më tepër rëndësi është që fakulteti juridik, ai që me sa duket cënohet më së tepërmi nga bojkoti, ka marrë dje një vendim. Dekani Artan Hoxha ka lajmëruar studentët që duke nisur nga sot prej orës 14, mësimi, leksionet apo seminaret e këtij fakulteti do të zhvillohen në ambientet e gjimnazit Petronini Luarasi. Këtë fakt ama e denonson ish kryeministri Sali Berisha, i cili nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook shkruan ndër të tjera se Rama bën një tjetër akt hakmarrje primitive ndaj studentëve nëpërmjet kësaj forme, duke mos i lejuar ata që të bojkotojnë mësimin apo të protestojnë për të drejtat dhe liritë e tyre, ato çka kërkojnë ndaj qeverisë, që me sa duket tani më nuk do ketë më një dialog mes të dyja palëve, nuk pritet të ketë një zgjidhje të 8 pikave të kërkuara nga studentët, apo edhe një ulje në tavolinë nga të dyja palët për të zgjidhur apo për të rënë dakord në një marrëveshje të përbashkët. Dhe ndër të tjera, ish kryeministri kërkon gjithashtu gjimnazistëve që mos lejojnë ambientet e tyre që të përdoren për të tilla synime, por t'i mbajnë ato për vete. Ndër të tjera e shkruan: ju bëj thirrje gjimnazistëve të Tiranës të kundërshtojnë me të gjitha mjetet shndërrimin e tempojve të tyre të dijeve në strofulla të turpshme, grevthyesish dhe besprerësh. Duhet të ndalemi pak këtu dhe të referohemi fakteve që ditë më parë ish kryeministri ka akuzuar që këta persona, këta studentë që me sa duket janë shumë të gatshëm për të vijuar orët e mësimit, janë njerëz të infiltruar nga politika që duan të lënë hije atë çka po ndodh vërtet në ambientet e auditorëve të shumë prej fakulteteve në Shqipëri. Pro fakt janë, sepse ne kemi pas edhe në A2 CNN kur ata flasin. Ka studentë që kanë hequr dorë nga kjo punë, s'kan lidhje me politikën. Por jo më shumë se kaq. Unë po shikoj këtë studentin dizhitar që
që ka shkruar Berishës dhe bëjmë e para më duket sikur ai po bën një ua thjesht po qan, sepse thotë si ka mundësi që do na bënte Petronini, ankohemi tek dhe s'ka fare frymën e protestës, ka frymën e një qaramani dhe e dyta shkruan fjalën pedagog me t, jo pedagog, që për mua është X që aty. Shkruan gjithashtu mbështesi. Po, mbështesi ka një sër gabime. Nuk duhet kapemi në gabime të drejtë shkrimore për sa i përket gjuhës shqipe, sepse po një pedagog për një student është Ta shikojmë mirë. E ndroj faqen. Të tjerë ti komentojnë. Aktivitetet e opozitës, jo më larg se ditën e dieshme, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte në Shkodër, ku pati takime me tregtar në lagjen zdrale, por njëkohësisht dhe me student, ku parashtroi para tyre platformën e qeverisjes së Partisë Demokratike nëse vjen në pushtet pas zgjedhjeve të radhës. Mirë po, nuk duhet harruar edhe një tjetër protestë paralele që po ndodh në Tiranë. Banorët e zonës Astirit vijojnë protestën e tyre prej disa ditësh, duke rënduar njëkohësisht trafiku në zonën e Unazës së Re, por duke vështirësuar kështu edhe procesin e kthimit në shtëpi të shumë familjeve apo pjesëtarëve të familjeve që kthehen nga puna në atë orar. Dhe në mbështetje të kësaj proteste mbetet gjithmonë Partia Demokratike. Ne ju sjellim vetëm si fakt këtë rast. Gjatë ditës së dieshme ka qenë deputeti Klevis Balliu në mes tyre, i cili ka folur dhe i ka stimuluar ata që ta vazhdojnë protestën e tyre për të kërkuar të drejtat për sa u takon uzurpimit të pronave, siç e quan ai, por këto janë gjëra që zgjidhen mes qeverisë dhe vetë banorëve të zonës. Do ndrojmë temën, lëm larg politikën, kemi lajme të mira tani. Kemi lajme për shqiptarët. Por këta janë shqiptarët e diasporës, janë ata që bëjnë emër për Shqipërinë, janë ata që ndryshe nga sa shkruan The Independent apo të tjera gazeta. Shikoj si na ndroi çelja në këtë. Patjetër që po. Ky është sheqer për gojën e gjithë secilit. Ky është imazhi i mirë i Shqipërisë, imazhi i njerëzve që çajnë përpara duke bërë diçka të mirë, sikurse është arti në rastin tipik. Dhe do i referohemi pikërisht një postimi në rrjetin social Twitter të Bibi Rexës, siç njihet në Amerikë, apo Bebe Rexhës në trojet tona, që i ka bërë thirrje një sër shqiptarëve për të pasur një bashkëpunim. Sikurse e promovon ajo dhe me foton respektive, Bebe Rexha shkruan ndër të tjera, unë dua një bashkëpunim, dhe referohet kështu Dua Lipës, Rita Orës, por edhe Eva Max. Eva Max që mora vesh. Do doja ta kishim full screen e ekran këtë foto, këtë domethënë postim, sepse është vërtet shumë i bukur që edhe ta kuptojnë edhe teleshikuesit tan. Pra, ka shkruar dua një collab, një kolaborim pra, një bashkëpunim. Ja ku e kemi pra Bebe Rexha i kërkon pra le të themi Dua Lipës, Rita Orës dhe Eva Max, pra le të themi janë 3-4 shqiptarë që kanë më tepër sukses apo jo të bashkëpunojnë bashkë. Do të ishte vërtet shumë. Ishte një ndër lajmet e cilat qarkulloi shumë gjatë ditës së dieshme për sa i takon këtij bashkëpunimi. Kemi ndonjë informacion e kanë pranuar apo jo? Patjetër që kanë pranuar, thjesht këta duhet të ulën, sepse siç e dim në art nuk funksionon si Shqipëri, që ne jemi shok edhe mund të bëjmë një bisedë. Bleonën nuk e kishte ftuar dhe Bleonën për një me sa duket ka qenë zë me filmin. Pak ndoshta. Është e impenjuar Bleonën, është që mbase s'ka patur kohë. Mirë, e bukur, shumë e bukur. Dhe për ta mbyllur, ndoshta do dua që në këtë pjesën e mediave sociale t'ju sjell her pas here edhe ndonjë gjë ndryshe për sa i takon postimeve atyre që bëjnë lajm. Le të sjellim një shpikje, le të sjellim vende që duhen vizituar, le të sjellim postimet më të mira në rrjetet sociale. Dhe një ndër to është edhe një shpikje e kompanisë iRobot, një kompani e dedikuar tërësisht te pajisjet robotike për sa i përket lehtësimit të jetës së njerëzve, qoftë kjo anvisave, por njëkohësisht edhe njerëzve që janë në zyra, dhe sikurse shihet në këtë video, kompania e cila ka arritur të shes deri më tani mbi 25 milionë robot të prodhuar të saj, ka shpikur këtë robotin e vogël që quhet Terra. Sikurse emri ardhur nga latinishtja, ajo nënkupton që është një robot që i përshtatet tokës, më tepër i përshtatet oborrit të jashtëm për të gjithë ata që kanë një obor që duan ta mirëmbajnë atë. Ky robot mjaft inteligjent është shpikja më e fundit e kësaj kompanie, i cili lejon gjithë secilit prej atyre që kanë një obor të jashtëm që duan të kosisin barin, ti përcaktojnë këtij roboti kufit ku duhet të lëviz. Pra, çfarë ndodh? Në momentin e parë të blerjes, ti e merr robotin dhe nëpërmjet një aplikacioni që instalohet në telefonin tënd të zgjuar, ti bën një xhiro me robotin për t'i treguar atij kufit se deri ku duhet të lëviz, çfarë objektesh duhet të shmang dhe çfarë nuk duhet të korrë në fundit. Dhe roboti, duke nisur që nga ajo strukturë, mjafton të japësh komandën nëpërmjet aplikacionit dhe ai bën vetë çdo gjë. Dhe unë të ndajë diçka me juve për këtë, është shumë e mirë për tasës. Kjo është si një, po themi si një fshes kurrenti, sepse ka edhe për brenda në shtëpi të ngjashme që vijnë gjithë në vërdau edhe pastrojnë shtëpinë, por kjo tani e nxjerr jashtë.
Fatkeqësi që ne s'kemi fare bar këtu në Shqipëri ose bari që kemi ne është ndryshe. Por dhe Ervin Qafmolla ka një post në Facebook gjithashtu, edhe kjo pra njëra nga gjërat që ndodhin në rrjetet sociale. Kjo më bëri përshtypje. Është njëra prej shumë shëtitoreve shkruan ai në rrugën pas shkollës baletit, të cilat uzurpojnë vazhdimisht apo në mënyrë të përhershme pronën publike. Rasti në fjalë është mbres lënës pasi e përvetsoi të gjithë trotuarin. Ky biznes së fundmi ka kapur edhe një pjesë të rrugës që të mos parkohen makinat afër pronës së tij. Në thonjza sepse s'është e di, ka plot të tjerë që kanë zënë shumicën e trotuarit apo që rregullisht lën kuti dhe arka për të zënë ilegalisht parkimin, që të mos u bezdiset biznesi nga afërsia e makinave me tezgat me të cilat kanë zënë trotuarin. Ne mund të shikoni edhe në fotot. Ja ku janë fotot në fakt. Një 2 herë thotë ai më ka rënë rasti që të kampe me ta dhe çështja është që njerëzit e përvetsojnë këtë. Është ajo disa shprehen tokë zanun apo tokë zën nëse do të vish nga një tjetër vend, sepse një soi është, por kur ti e zë një trotuar dhe shikosh atje, është krejtësisht trotuari. E kjo ndodh në rrugë të ndryshme ku pati një aksion ca vite më parë për pastrimin e hapësirave publike dhe ju e mbani mend, Lali ishte kudo duke hapur ato, por gradualisht, pak nga pak, kam frikë se gjithçka është rikthyer në vendin e vet ku ti duhet zbresësh në rrugë, nëse je me fëmijë, nëse je me karrocë, nëse je dikush që është plak apo duhet të rrezikohesh në mënyrë që të kalosh në një vend për cilin ti paguan taksa që ta kesh trotuar. Është vërtet fatkeqësisht të tilla pamje shikon në Tiranë, mjaftueshëm, po besoj edhe në qytete të tjera të vendit, kështu që kjo një nga gjërat që nga ka smuar sot është diçka që vërtet të tërheq vëmendjen. Okej. Kemi edhe 2 minuta kohë. Kemi 2 minuta kohë? Doja të ndaja me ju vetëm një histori të vogël që vjen nga Franca në këtë moment. Është një video e një artisti portugez. Është ky artist quhet Bordalo, ky është emri i artit që ai ka përdorur, por ky bën art rruge, nëse do të mund të kemi pamjet, në rrugët e Parisit dhe ka ardhur kësaj radhe. Kjo është në rundown. Ka ardhur kësaj radhe me ekspozitën e tij të dytë të rrugës. Çfarë është e veçantë? Ai krijon disa kafsh, të cilat bëhen me materiale të riciklueshme. Dhe pastaj këto kafsh në forma tredimensionale zënë vend pastaj në rrugët e Parisit. Janë disa nga materialet që ai përdor, të cilat janë të gjitha materiale hedhurina. Dhe kjo është ideja. Bordalo instalon dhe bën skulptura të kafshëve të cilat janë specie të rrezikuara. Pikërisht me materialet që po i rrezikojnë këto specie. Pra i ka vendosur të dyja gjërat bashkë. Ai është duke thënë që ne po i rrezikojmë një majmun për shembull nga këto specieve të rrezikuara, edhe kjo është ndërtuar me materiale të ricikluara. Thotë, kam dashur që të vë theksin te çfarë po e shkatron njerëzimin dhe dëmi që ne jemi duke shkaktuar. Thotë ai, ideja nuk është që të bësh diçka të bukur me plera, por që t'i bësh njerëzit të ndalojnë e të shikojnë se çfarë ka prapasaj, sepse thotë ne jemi duke e shkatruar planetin me zakonet tona, me edhe një buf që ai ka realizuar. Dhe realisht po të shikosh kur instalimet kanë mbaruar, marrin forma shumë të bukura, janë tridimensionale dhe gjithçka e krijuar me materialet të cilat ne jemi duke i hedhur vazhdimisht në det, vazhdimisht në oqeane për ta bërë planetin shumë të vështirë për këto specie të mrekullueshme që ndoshta një brez më vonë fëmijëve tanë nuk do të mund t'i shohin të gjallë, por vetëm në, po themi, në ilustrime, sepse ato s'do t'jenë më. Mund të shikosh edhe anën tjetër pastaj, sepse shpeshherë themi që nuk financohet arti, nuk ka mbështetje etj etj, por ja që njëri i zgjuar me gjëra që ndoshta nuk kanë kosto thuajse fare, i kthen ato, u jep jetë dhe natyrisht kënaqet edhe syrin e banorëve që vërtet gjë shumë. Është vendosur në murin e një godine, kështu që ka edhe atë, si thua, elementin 3D që del nga muri, por gjithçka pra copa makinash të marra në një varrez, kam përshtypjen të automjeteve, të tilla që marrin një formë tjetër. Ide shumë e zgjuar. Shumë e bukur vërtet. Doja ta ndaja me të dy sot. Shumë faleminderit që ndave me të. Ne me gjithë shikuesit tanë. Mirë, e lëm Erionin të japim kohë që të shkojë dhe në redaksinë e lajmit. Një ndërprerje të shkurtër në këto momente. Do të rikthehemi në anën tjetër, do të kemi edhe dy të ftuar këtu në studio për të folur për një temë që ka është edhe pjesë e pyetjes sonë për sot, ka të bëjë me rinin, me punësimin e saj, apo shifra e lartë e papunësisë është për shkak se rinia nuk ka shanse apo nuk ka dëshirë. Mirë, rikthehemi dhe shpresoj të na ndiqni si gjithmonë.
Zonja dhe zotërinj, përshëndetje dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin. Autoriteti i dosjeve thot se nga 1500 kandidata apo zyrtar që janë verifikuar, 30 prej tyre rezultojnë si ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Ashtu si në rastin e Bujar Sheshit u është dërguar letër institucioneve ku punojnë, por pothuajse asnjëherë nuk ka pasur reagim. Për Bujar Sheshin, ndërkohë, kryetari i autoritetit Gentiana Sulaj hodhi poshtë çdo pretendim për politizim. Autoriteti konfirmon se Sheshi ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit. Shqipëria shënon rënien në luftën kundër korrupsionit. Raporti i ri i organizatës Transparency International mbi shkallën e korrupsionit në botë ka radhitur vendin tonë të 99-ën, duke humbur 8 pozicione nga një vit më parë. Kjo, thekson raporti, mund të ketë ardhur si pasojë e ngërçit me reformën e drejtësi. Kosova renditet e 93-ta, ndërkohë që lista kryesohet nga Danimarka dhe Zelanda e Re. Në 3 vendet e fundit renditen Somalia, Sudani Jugor dhe Siria. Prokurori antimafias italiane Federico De Raco vizitoi Shqipërinë dhe ju rikthye reformës dhe formulës se për të luftuar krimin organizuar duhet të ndjekësh parat. Nuk e themi vetëm ne, por edhe ndërkombëtarët, se çfarëdo lloj agjencie kundër krimit të organizuar është e destinuar të dështojë nëse nuk goditet mekanizmi i shtimit financiar, çka e bën narkotrafikun si aktivitetin më fitimprurës në botë, tha ai. Prokurori antimafias tha se një tjetër hap që vendi duhet të ndërmarrë është edhe bllokimi i lidhjeve që krerët e grupeve të strukturuara që janë në burg kanë me ambientin e jashtëm. Fakulteti i Drejtësisë do të zhvillojë mësim në shkollën e mesme Petronini Luarasi duke filluar nga sot. Këtë e konfirmon dekani i këtij fakulteti Artan Hoxha, i cili tha për A2 CNN se mësimi do të zhvillohet pasdite dhe do të nisë në orën 14, ndërkohë auditorët mbahen të bllokuara nga studentët protestues, të cilët thonë se do të vijojnë protestën në një kohë kur të tjerë studentë po përgatiten për krijimin e një partie të re. Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë që të mbështesë Bankën e Shqipërisë në nismën e deeuroizimit. Në raportin për Shqipërinë, Fondi Monetar kërkon marrjen e masave që të nxitet përdorimi i monedhës vendase në tregun e pasurive të patundshme, akomodimin e hotele apo edhe për tregtimin e energjisë elektrike. Fondi ka ripërsëritur apelin për kujdes me partneritetin publik-privat, ku nënvizon se angazhimi i projekteve të infrastrukturës përmes kësaj mënyre ka rezultuar në rritje të detyrimeve potenciale, ndërkohë që kontratat janë hartuar dobët dhe mund të pengojnë eficiencën e investimeve publike. Administrata Trump e shtoi trysnin ndaj presidentit të Venezuelës Nicolas Maduro, duke njoftuar sanksione ndaj kompanisë shtetërore venezueliane të naftës, me pretendimin se kjo do të ndihmojë në ndëshkimin e përgjegjësve të krizës. Këshilltari për sigurinë kombëtare John Bolton tha se sanksionet do të çojnë në ngrirjen e pasurive prej $7 miliardë e do të ulin eksportet e Venezuelës me rreth $11 miliardë deri në fund të vitit. Kompania shtetërore e naftës është burimi më i madh i të ardhurave në Venezuelë. Ishte gjithçka mbi informacionin. Nga unë Erion Dushi, ditën e mirë. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin që ndave sot me ne gjatë Dita Jone. Dua t'ju kujtoj se redaksia e A2 CNN është në punë gjatë gjithë ditës për t'ju sjellë juve ngjarjet më të fundit dhe çdo lajm që ka rëndësi për secilin prej jush. Tani do të takojmë Tajen edhe një herë për atë që quhet Moti Ekstra, e di që ka të bëjë me është një stuhi fenomenale që do të ndajmë ne. Po. Mirëmëngjes sërish. Në fakt është shumë afër nesh në Mezeun Lindor, një stuhi që nga dita e dishme, që nga mesdita, një qendër represionit të ulët atmosferik që është në brigjet jugore të Mezeut, ka bërë që rrëra shkretirës së veriut Afrikës të vijë drejt të Mezeut dhe kryesisht drejt Mezeut Lindor, pasi rrymat ajrore atë lloj transporti po i kryen të gjithë grimcëve të rrës dhe plurit të shkretirës. Ku jemi këtu? Ku janë pamjet? Pamjet janë në fakt stuhisë rrës të marsit 2018 në të njëjtat zona ku po ndodh dhe sot. Pra dje ka kapur Greqinë, sot pritet që të kap Çipron dhe brigjet turke deri nesër. Maksimumi i përqendrimit të grimcave në ajër do të jetë rreth 3000 mg për metër katror, që është një sasi shumë e madhe. Pamjet janë të marsit të vjetshëm, ku një stuhi e ngjashme, por shumë e fuqishme, bëri të mundur transportimin e grimcave, këto janë ndotës, grimca pluri dhe rëret të shkretirës. Transporti i tyre ishte aq i fuqishëm sa grimcat e shkretirës Afrikës janë transportuar deri në Moldavi, Ukrainë, pra që është një distancë shumë e largët. Aktualisht që dje domethënë ka qenë në Greqia me një përqendrim të relativisht të ulët, sot Çipro dhe Turqia dhe përqendrim më të madh grimca do ta kenë në Çipro. Unë vetë kam përjetuar në Çipro një stuhi të tillë rëre dhe qielli duke i kuqërremt. Dhe në fakt edhe gjatë ditës kur futesh në stuhinë e rërës të duket si një muzikë i vërtet.
do të thënë shikueshmëria horizontale është shumë Shumë edhe i vështirë për frymarrjen gjithashtu. Edhe një fjali për të gjithë ato që s'kan dalë ende nga shtëpia, sot thjellimet do vijojnë deri vonë, ndërkohë që presim që mesnata dhe gjatrove të natës dhe një pjesë e mirë e ditës së nesërme të ketë rreshje në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Megjithatë, zonat malore vijojnë të jenë sot gjatë gjithë ditës me rreshje të pakta dhe të përkohshme dëbore. Kjo ishte gjithçka në lidhje me motin për emisionin Dita Jone. Faleminderit Tanja edhe për këto pamje shumë interesante. Idemi direkt tani me Krist Martiron, i cili na pret për të na informuar mbi të fundit lidhur me sa i përket sportit. Dua të kujtoj edhe pyetjen e ditës bashkë me kolegën. Lexojmë disa komente që kanë ardhur, janë vërtet shumë interesante. Për shembull, Vilsoni thot mungesa e orientimit është, për mendimin tim, thotë është mungesa e orientimit profesional. Edhe shoferi i taksisë në argjentime ka përfunduar juridikun në vendet më të zhvilluara, për më tepër kanë të zhvilluar dhe arsimin profesional. Pra të rregjë vëmendjen. Pra mungon e qartë. Shumë e drejtë. Ndërkohë që Astriti thot për mendimin tim janë rrogat e ulta dhe prandaj nuk ka oreks se po të kishin rrogat e larta do të shikonit se si do të punonte rinia. Mungesë orientimi shkruan edhe Bledari, sot në mëngjes sot drejt profesioneve të reja të lindura në 10 vitet e fundit dhe largimi nga profesionet që janë duke u zhdukur, tashmë të panevojshëm, pra duhen lënë pas disa për të marrë këto, po themi, aftësi të reja për punësim që tregu i kërkon sot. Megjithatë duhet ta themi, ne do t'japim dhe shembuj, përpjekje ka, edhe nisma ka për arsim profesional cilësor dhe dinjitoz gjithashtu në punët që ata do të bëjnë në të ardhmen. Po lexoj edhe një koment të fundit, Arditi thot mungesa e studimit të tregut të punës, hapja e dyerve të universiteteve pa kriter, militantizmi partijak, nepotizmi dhe korrupsioni nuk lejon konkurrencën e ndershme dhe meritokracinë. Për të mos përmendur pastaj dhe politikat e dështuara të punësimit e tjerë, dembelizmi thot është gjëja e fundit që dua të mendoj që karakterizon të rinjt tanë. Si quaj ky zotëri? Ardit Buzi. Jam totalisht dakord. E përshëndesim Arditin natyrisht dhe tërë ata që komentojnë dhe na shkruajnë. Por le të marrim dhe më të fundit nga fusha e sportit, lidhemi sërish me studion e lajmeve, është atje Kristi që po na pret. Volejbollisti. Krist Martiro. Krist, linja për ty. E vërtet, ritakojmë sërish dhe shohim edhe zhvillimet më të fundit sa i përket basketbollit, tenisit, por dhe futbollit femrave. Nisim me basketbollin atje ku në takimet e radhës Golden State Warriors regjistruan fitoren e 11 radhazi. Skuadra kryesuese e konferencës së Perëndimit mundi 132 me 100 Indianan, me protagonist Stephen Curry që shënoi 23 pikë vetëm në 2 periodat e para. Ndërkohë në të dyja konferencat ka patur mjaft surpriza në takimet e tjera, siç mund të cilësohet fitoria e Boston Celtics 112-104 ndaj një nga skuadrave më të mira të lindjes, siç është Brooklyn Nets. Tenisti britanik Andy Murray ka kaluar me sukses operacionin e shumëpritur pas problemeve në pjesën e legenit. Lajmin e bëri të ditur vetë 3 herë fituesi i turneve Grand Slam në një postim në Instagram, teksa shfaqet i qeshur dhe nga ku shpreson se ky operacion do t'i jap fund dhimbjeve që e mundojnë prej kohësh. Në një tjetër foto ai shfaq një grafit të legenit të tij me pjesën medalike të vendosur gjatë operacionit. Murray ishte pjesë e Australian Open, por dëmtimi bëri që britaniku të dorëzohej që në raundin e parë duke lënë të hapur hipotezën e një tërheqje të parakohshme nga tenisi. Ekipi sapo formuar i femrave të Benficas është duke vendosur rekorde të çmendura në Portugali. Ato janë të pamposhtura dhe regjistrojnë 14 fitore në 14 takime në grupin D të divizionit të dytë. Por nuk mbaron me kaq. Të ashtu quajturat Agilas pas 14 ndeshjesh kanë shënuar 257 gola dhe nuk kanë pësuar asnjë gol të vetëm. Vetëm pak ditë më parë, ato mposhtën skuadrën e Pegos 32-0 duke regjistruar fitoren në të thellë të parë ndonjëherë në vend. Këto ishin zhvillimet e fundit për ditën e sotme. Linja për ju Blenda Olona, ne do të shihemi ditën e nesërme. Shumë faleminderit. Faleminderit Kristi, për herë shumë i saktë. Mirë, do të ndalemi tani paksa tek ajo që është dhe tema e ditës. Lexuam le të themi dhe për sa takon dhe përgjigjeve që ju na keni shkruar në pyetjen që ne kishim bërë pra në lidhje me të rinjtë dhe punësimin. Pra duam të shikojmë pak si funksionon ky raport. Do të kemi në studio këtu me ne Gladiola Dono nga Hospitality dhe Tourism Academy, por ndërkohë në lidhje të drejtë për drejtë do të kemi gjithashtu dhe Shkëlzen Markun nga Yunus Social Business. Pra do të jenë këta të ftuar me cilin do të diskutojmë pikërisht në lidhje me këtë temë, por si fillim le të ndjekim një vëzhgim të kolegëve gazetarë të ekonomisë, të cilët kanë bërë para disa ditësh, ndoshta do të jetë një këndvështrimi dritare ndryshe pra për të na hedhur pastaj edhe në temën që do diskutojmë këtu me të ftuarit tanë. Ndjekim. Pas 22 vitesh, qeveria ndryshon ligjin për nxitjen e punësimit. Një draft i ri është dorëzuar në kuvend nga Ministria e Financave dhe që në thelb synon të nxjisë arsimin profesional, njohur ndryshe si zanatet.
Një filozofi që qeveria Rama duket se do ta vëjë në zbatim pas protestave të studentëve. Pavarësisht diplomave, Shqipëria ka sot një nivel të lartë papunësie tek të rinjt, që vlerësohet sipas Instatit në 23.2%, ndërkohë që tregu i punës ka mungesë të fortë të zanateve. Sidomos për të rinj që sapo janë dalë nga bankat e shkollës, është pak e vështirë sepse të gjithë kërkojnë punë me eksperiencë, po ku me fitu këtë eksperiencë pa. Me lehtë me këto portalet, me këto gjëra kështu, duket shumë pozitive. Unë shoh dita ditës kur kërkoj online, to punët e vetme që kërkohet është ose kamarier ose banakier ose shitës i zakonshëm. Kjo është një përgjigje shumë klishe, por të gjitha shikojnë për jashtë mundësinë e punësimit, jo këtu. Duhet eksperiencë për të na marrë punë. Siç e dim gjithë punën e mikut në Shqipëri, domethënë, është shumë pjesë e rëndësishme, po nuk është aq e vështirë sa ç'a bën, se po kërkohet mendoj gjithmonë gjatë. Nëpërmjet draftit të ri, qeveria synon të mbështesë financiarisht institucionet shtetërore dhe bizneset që trajnojnë në kurse profesionale të rinjt, duke u garantuar atyre pagesë për pjesëmarrje në kurs. Gjithashtu, ndryshimet ligjore parashikojnë angazhimin në tregun e punës edhe të personave me aftësi të kufizuar, duke bërë të detyrueshëm punësimin e një prej tyre në çdo biznes me 49 të punësuar. Pra ishte kjo kronikë e përgatitur nga Aurora Sulqe dhe nga gazetarët e ekonomisë, pra ky vëzhgim i cili na ndihmoi për të kuptuar diçka më shumë pra për sa i takon lidhjes të rinjve me punësimin, me shifrat e papunësisë dhe të tjera si këto. Por ne duam ta diskutojmë më gjerë le të themi këtë temë. Në studion ton duam të japim shembuj që kanë nga ata të cilët i përkrajnë të rinjt, pra i japin le të themi, i japin një dorë, i japin një mundësi. Ne përqendrohemi tek gjëra negative gjithë kohës në media, është si zakon, kështu që duam të japim një ndryshim patjetër, në faktën në këtë ekran. Pozitiv. Shumë mirë, këtu me ne sot në studio është Dita Jone, e cila drejton Hospitality and Tourism Academy. Gjithashtu në një lidhje kemi Shkëlzen Markun nga Yunus Social Business, të dy këta persona të cilët janë investuar për të rinjt dhe punësimin e tyre në forma të ndryshme dhe këndvështrime të ndryshme. Mirëmëngjes Gladel. Mirëmëngjes. Është kënaqësi që të kemi këtu në studio. Do të fillim bisedën pak me ty. Ndërkohë që nëse mund ta sillim edhe Shkëlzenin brenda kësaj bisede, do të ishte shkëlqyeshëm. Por do të pyesja, Hospitality and Tourism Academy, nga përvoja juaj, kjo ka të bëjë me kamarierët, ka të bëjë me somelierët, ka të bëjë me njerëzit që punojnë në hoteleri apo në restorante, edhe natyrisht është një përvojë, po themi, e të bërit siç duhet, në standardet botërore sot. Ndërkohë që kamarier lëku, siç e quajnë disa, shihet nga shumë edhe si një punë provizore, si një punë e keq paguar dhe një punë sezonale dhe e përkohshme. Ndërkohë që ju keni marrë këtë sfidë, thoni jo, nuk është e përkohshme. Shpjego pak. Ne kemi 4 vite që kemi marrë këtë sfidë dhe jo vetëm kamarier lëku, por edhe recepcionistë dhe pastruesi në hotel dhe barmani mbrapa barit. Ne kemi 4 vite që kemi marrë të sfidë dhe jemi tani në vitin e 4 dhe mendojmë që kemi thyer ca tabura ose ca idera mbi profesionin e kamarier lëkut apo këtyre profesionet të tjera. Kështu që duke ardhur, duke u nisur deri tani në vitin e 4, ne kuptojmë që ka një ndryshim në mendësi. Nga kush? Nga punëdhënësit dhe nga punëmarrësit. Okej. Shpresojmë, mendojmë. Po qasja e të rinjve në fakt në lidhje me këtë profesion, që siç ta bledi her pas here dhe mund të paragjykuar, cili është? Në fillim vëretëm që persona që vinin në kurset tona ishin ata që ishin sipërmarrës, pra ishin biznesmen, djem biznesmen, e tjera. Më pas kuptuam me kalimin e kohës që vinin edhe njerëz që thjesht të bëheshin kamarier. Pra, duke parë edhe shifrat në rritje, mendojmë që dhe qasja ka ndryshuar. Mbase edhe punësimi është më i thjeshtë, është kuptuar që punësimi është më i thjeshtë, kështu që jo. Po cili është gabimi që bëhet zakonisht kur vjen puna tek këto lloj profesionesh? Siç janë pra kjo quhet e mikpritjes, industria e mikpritjes. Cilat janë ca nga perceptimet negative, tabut që duhen larguar e duhen shmangur? Ka nga dy kahet. E para nga punëdhënësit dhe e dyta nga punëmarrësit. Punëmarrësit mendojnë që ti je kamarier është një gjë shumë e thjeshtë, një gjë që bësh shpejt e shpejt, futem në punë, marr një rrok, ai sa e marr, mendojnë ata, dhe do vazhdoj juridikun apo të tjera. Ose kam mbaruar juridikun, po hajde futem sa kohë kamarier se s'kam çfarë të bëj. Kjo është një kahu i punëmarrësve. Punëdhënësit nga ana tjetër kanë nga ata që thonë, e pse ta trajnoj stafin, në fund ata do më hikin. Kështu që ka dy ngërçe midis të dyve që nuk i sjell bashkë nganjëherë. Dhe punëdhënësit të cilët mendojnë kështu, ai staf që nuk e ketë paralajnuar më mirë të tiki, se nuk e çdo. Dhe
punëdhënësit kanë kuptuar që kur stafi është trajnuar, performanca është më e lartë. Performanca matet me shifra, nuk është thjesht buzëqeshin dhe mikpresin njerëz, por shesin, por rrisin biznesin. Janë legjendare, gati Barsaleta, disa prej i tregojnë të gjitha sikur ndodhin në Vlorë, kam përshtypjen që mund të ndodhin në vende të ndryshme të Shqipërisë, por pastaj etiketohen në Vlorë, sa aty rrinë më shumë, por janë legjendare disa prej gabimeve që bëhen. Mund na shpjegoj disa prej gabimeve që ndodhin zakonisht që i bëjnë në këtë industri për shkak se nuk e kanë marrë si një profesion mirëqenie. Le ta themi që ky mund të ishte një profesion i cili prodhon të ardhura, që mund të zgjasë për një kohë shumë të gjatë, dhe që mund të jetë një profesion i shkëlqyer për dikoj që dedikohet aty. Cilat janë disa prej këtyre? Gabime ka plot, ka edhe deri në limitin e Barsaletës, domethënë edhe si Barsaleta. Prapë e shoh nga dy akahe, domethënë ka gabime që bëjnë stafi, ka gabime që bën sipërmarrësit. Në ato vendet ku përmendet i Blendi ka ata sipërmarrësit e kanë qenë në vëmendjes, po unë jam sipërmarrësi, por i këtu në mes të restorantit të më shohin që unë jam ai dhe askush tjetër. Kjo është një gabim kështu trashëgimi i pronarit. Jam këtu dhe shikoj pronarin, realisht nuk duam ta shikojmë. Kemi disa pamje në fakt nga pikërisht nga puna që janë videot të promovimit se si punohet me profesionin e kamarierit, pra çfarë mund mësohet, që mund mësohet shumë natyrisht dhe që pra janë ato pikat. Ndërkohë nuk duam të ndërpresim Gladiol, mund vazhdosh për atë çka po thoya. Pikërisht për të kthyer videove, në fakt ne prandaj i zhvilluam ne këto. Kemi bërë këto video dhe kemi bërë një seri videosh. Nuk është thjesht që ne do bëjmë kurse dhe hajde merrni kurset tona, jo, ne duam ta përhapim këtë dije. Kështu që prandaj filluam të merremi edhe me këto video. Dhe faktikisht e publikojmë çdo javë për të treguar që për të qenë kamarier nuk është e thjeshtë, do dije. Kështu që nuk mund të bëhet kushdo kamarier. Për të marrë atë shërbimin e lartë, sepse nuk konsumohet më thjesht pjata, po konsumohet gjithçka, konsumohet shërbimi, ambienti, muzika, gjithçka në sfond. Normale. Si një përvojë, pra, është një përvojë aty në restorant. Do cilën pak në bisedë dhe shkëlqen Markun nga Yunus Social Business. Shkëlqeni ka një përvojë të mentorimit të rinjve, gjithashtu ideve të tyre të biznesit. Do të të pyes shkëlqen nëse mund na tregosh pak çfarë ti gjen tek rinia shqiptare. Ne kemi shtruar si pyetje sot, a mungojnë shanset apo mungon dëshira? Në përvojën tuaj me të rinjt, sot e mund na tregosh pak për të çfarë keni gjetur juve? Si është çështja me të rinjt shqiptar sot? Unë mendoj që një nga problemet kryesore që ka rinia shqiptare sot është mos përputhshmëria e pritjeve me realitetin. Ekonomia shqiptare ofron këto që ofron, që ju po e bisedoni shumë mirë në studio, është akoma një ekonomi jo relativisht e modernizuar në shumë profesione. Rinia nga ana tjetër është përballur me internetin, me informacione mbi fushat ndryshme dhe pavarësisht realitetit, pavarësisht dive tyre profesionale apo kërkesës që kanë treg për punë, një pjesë e madhe e rinisë i rrisin shumë pritjet dhe presin që tek sipërmarrjet dhe sipërmarrësit shqiptar të gjejnë atë që ofrojnë sipërmarrjet dhe sipërmarrësit qoftë në Bashkimin Evropian apo në Amerikë. Kjo mos përputhshmëri vjen edhe si pasojë e sigurisht nivelit ekonomik, nivelit të zhvillimit të ekonomisë, nivelit modernizimit të sipërmarrjeve, nivelit të dijeve të sipërmarrësve, por edhe nga ana tjetër e formimit profesional që kanë të rinj. Ne tentojmë që të rive t'ju vëmë një barë dhe një përgjegjësi, sepse sigurisht ne kemi shumë shpresë tek të rit, si shoqëri, të rit janë e ardhmja jonë, por kjo mos përputhje në një farë ka qenë është brez pas brezi, brezi më përpara, brezi më përparshëm ka gjithmonë ankesa për brezin pasardhës, sepse nuk përputhet me pritshmëritë e brezit. Pra, pritshmëritë e brezit të ri janë ndryshe sot nga ato çfarë presin baballarët, prindrit, shoqëria që është një brez më i hershëm dhe kjo përbën edhe një përkeqësim jo objektiv, jo realist të situatës. Ndërkohë që kur shkojmë në terren, ndërkohë që ne masim shpesh herë gjendjen e rinisë me atë çfarë shohim në përbaret në Tiranë. Ne shohim që një pjesë e madhe e bareve në Tiranë janë të mbushura me tri. Ndërkohë që
kur dalim jashtë Tiranës, një pjesë e madhe e trive janë shumë aktive, janë të përfshirë në zhvillimin e aktiviteteve ekonomike dhe nuk i gjenë kaq shumë në për kafe. Kështu që nuk mund të përgjithësojmë atë çfarë shohim në përparët në Tiranë, nuk mund të themi që kjo është rinia shqiptare. Edhe në Tiranë ka plot të ri që po bëjnë gjëra fantastike dhe janë shumë aktiv në kërkimin e punëve, në quarën përpara të aktiviteteve të ndryshme të nismave ekonomike dhe shoqërore, dhe një pjesë e tyre mund krahasohen shumë mirë me të rit e vendeve europiane. Në fakt, dua t'ja u hedh të dyve këtë pyetje, që Shkëlzenit dhe Gladiolës. Sa inovativ janë të rinjt sot, sepse siç e thatë edhe ju Shkëlzen, në një farë mënyrë ato profesionet e prindërve tanë, ato profesionet e sigurta, profesionet që pak a shumë njihen dhe që janë provuar, të përjetshmet, ekzistojnë, por natyrisht nuk japin më punë deri diku. Sa të rinj që ju keni asur, që Gladiola dhe ju janë inovativ në këtë, ndoshta për të krijuar profesione të reja, pse jo, nëse mund të përdor termin, për të shpikur diçka, për ta vënë veten në lojë, pra për të ofruar, le të themi, dhe për të shfrytzuar fantazinë, mundësitë. Përmarrje, pse jo. Nuk e di, Shkëlzen, ndoshta mund të më përgjigjeni më shumë. Inovacioni, ne nuk mund ta presim inovacionin, po e filloj me kuadrin, me mjedisin ku zhvillohet inovacioni. Inovacioni nuk mund zhvillohet vetëm nga të rit. Inovacioni zhvillohet në një kuadër ku institucionet, dhe kur theme institucionet nuk janë thjesht institucionet publike, janë gjitha institucionet që veprojnë duke filluar nga universitetet, që i mësojnë të rit të mendojnë jashtë asaj kornizës logjike. Një pjesë e madhe e universiteteve në Shqipëri i mësojnë të rit që të grumbullojnë dije dhe të riprodhojnë dije, po jo të mendojnë ndryshe. Dim Barcoleta dhe histori, duke qenë se unë kam për një kohë gjatë, rreth 15 vjetë, kam thënë edhe mësim vetë, kam qenë pedagogë, dim histori reale ku profesorët, mësuesit në përshkolla, u kërkojnë studentëve të mos mendojnë ndryshe nga ajo çfarë ka thënë profesori, por të riprodhojnë në mënyrë sa më eksakte atë çfarë ka thënë profesori apo atë çfarë ka thënë libri. Kjo lloj sjellje në sistemin tonë të edukimit, qoftë në universitete, qoftë në shoqëri, e vret deri diku iniciativen dhe të menduarin ndryshe. Dhe nëse trit apo kushdo nuk mendon ndryshe, nuk mund dalin me njërisi. Nga ana tjetër edhe prindrit tentojnë që t'i majnë fëmijët e tyre në një kornizë ashtu që përputhet me kornizën e prindit. Ndërkohë që shumë gjëra që të rit bëjnë, që sot shkaktojnë edhe disa herë edhe konflikt mes trive dhe të prindërve, që i bëjnë të rit, janë gjëra inovative dhe çojnë përpara. Pra të jesh pak rebel, të thyesh sa rregull. Mes këtij kuadri dhe asaj çfarë shohin në vendet përreth, të rit janë deri diku në puzzle. Por ka plot të rit që bëjnë gjëra të reja dhe që shkaktojnë në fillim thyerje, por që çojnë përpara. Faleminderit. Po Gladiol, për ty si rezulton në fakt? Unë kontakte shpesh që ke. Po të njëjtën industri, kështu që nuk shpikim profesionet të reja, ne shpikim qasje ndryshe. Dhe ne shohim tek të rinj që kanë marrë përsipër bizneset e prindërve për shembull, që duan të bëjnë risire, që punë thon Gladiola hajde më trajno stafin se fillon sezoni. Më parë kjo ka qenë tabu që stafi imi ditë gjitha ose unë i trajnoj stafin, unë ditë gjitha shumë mirë. Tani ka filluar që është bërë rutinë që çdo vit trajnohet stafi, bëhen të rejat, bëhen ofertat, pra filloi ai ritmi i ofertës. Pra ti po thua, po themi restorantin apo hotelin e ngriti babi. Tani ka kaluar 25 vjet dhe po e menaxhon djalit. Dhe po thua që qasja e birit është goxha më ndryshe se sa e babait. Në kohën e babait dhe të birit kanë ndryshuar dhe kohërat, sepse janë shkritur konkurrenca në treg. Të gjithë janë trajnuar tani, domethënë shumica janë trajnuar tani. Në shumë vende afrohet një shërbim shumë i lartë. Kështu që shohin njëri tjetrin sigurisht dhe përpiqen ta tejkalojnë, prandaj. Do të pyesë pak sepse arsimi profesional është folur shumë për arsimin profesional, është investuar shumë qoftë nga donatorët e huaj, qeveria e di që zëvendësministria aktuale për shembull e financave e ka, sepse arsimi profesional varet nga Ministria e Financave, e ka shumë për zemër dhe e njeh mirë si fush. Megjithatë ti ke investuar paratë tua në arsimin profesional. Se njëra gjë të flasësh, e tjetra gjë është të bësh. Siç thon, ju keni vënë një bast. Arsimi profesional ka të ardhmen në të vend dhe është i nevojshëm. Po, e nisi nga pasioni, sigurisht pati dhe ato investimet tona të vogla apo të mëdha.
Por që nuk më ka humbur shpresa, besoj që do vazhdojmë, besoj që ka rritje të kërkesës dhe njerëzit kanë kuptuar që arsim profesional është punësimi i sigurt në fundit dhe punësimi i shpejt dhe ajo që duam ne të ndryshojmë tani është mendësia e të rinjve, që ti je kamarier është gjë e mirë. Prandaj kemi nisur këtë fushatën e dua profesionin tim. Dhe postojmë gjithmonë video me hashtagun e dua profesionin tim. E dua profesionin tim. Ne ta theksojmë për ata që duan ta ndjekin, absolutisht, e dashuroj. Po e dua profesionin tim e mund t'i gjejnë në YouTube, janë në Facebook, në Instagram. Aty del gjithmonë Keli, që është vërtet një kamariere, ishte nisma e saj dhe Keli thotë unë jam një kamariere dhe dua profesionin tim. Dhe nuk është turp të themi kamariere dhe ka një të ardhur goxha të lartë prej asaj që bën. Dhe gjithashtu është një gjë që vjetre, sepse nëse ti ke një shërbim të mirë, ti e ndjen. Klienti e ndjen dhe nëse klienti mësohet me një standard, pastaj këtë kërkon. Dhe kam përshtypjen që ajo që ju jeni duke bërë atje i jep efektet e veta direkt tek njerëzit dhe gjithashtu lidhet me atë që është siç thuhet për Shqipërinë, që ardhmja është turizmi, njëri ndër prioritetet, po ti nuk mund të kesh prioritet turizmin nëse s'ke njerëz që të ofrojnë shërbime. Se çfarë do marrësh nuk është në standardin. Madje unë mendoj që turizmi po vjen dhe ne nuk jemi gati. Domethënë është edhe ankthi që po na vin turistët, po a jemi ne në lartësinë e dur. Ka një sepse edhe në kronikën që ne patëm nga kolegët tanë, qeveria është rishprehur për mbështetjen. A vjen në mbështetje tek ju? Ka një mbështetje për ata që investojnë në arsimin profesional, themi financiar apo çdo lloj forme? Ne nuk i kemi eksploruar akoma, mbase ka, por nuk i kemi parë akoma. Ka pasur mbështetje nga organizata jo fitimprurse me donacionet huaja që na kanë mbështetur vazhdimisht, dhe mbase po mos ishin ato organizata ne mbase do ishim në treg. Po lehtësira fiskale nga shteti shqiptar? Jo. Në fjalë. Të pyesim pak edhe Shkëlzenin në këtë. Shkëlzen, shpeshherë kur flitet për punësimin, për mundësitë që japim të rinjve, shpeshherë e ngrem dhe e drejtojmë gishtin nga shteti, nga le të themi politikat që ai ndjek. Ti si mendon, është thjesht përgjegjësia e tij apo ku do ta kërkojmë tjetër, le të themi, përgjigjen e kësaj? Sigurisht shteti ka shumë rol për të kontribuar në punësimin e të rinjve, por përgjegjësia është deri diku e përbashkët dhe mendoj që secili nga aktor duhet gjej përgjegjësitë e veta. Duke filluar nga prindri. Prindrit gjatë periudhës që të rinjt janë në shkollë, tentojnë ti angazhojnë vetëm me mësimin dhe vazhdon akoma një përjerje që fëmia duhet dalë me gjitha notat 10. Ndërkohë që eksperienca ka treguar që një i ri që fokusohet vetëm ke libri dhe sidomos në këtë sistem e arsimimi që ne kemi që është i fokusuar ke riprodhimi, jo ke të menduarit ndryshe, duhet që i riu që sa më herët që tjetë e mundshëm të angazhohet në sa më shumë veprimtari krijuese që të zhvilloj aftësitë e tij krijuese dhe të filloj të gjej veten. Dhe shpeshherë ne shohim të rinj që kanë mbaruar një shkollë, por jo se e ndjejnë si profesion dhe e kuptojnë shumë vonë që nuk është kjo ajo që ndjejnë, ajo për cilën kanë pasion, pra nuk është përputhur edukimi me pasionin, sepse nuk është dhënë herët mjaftueshëm në rini mundësia që të provojë gjëra të ndryshme dhe të zbuloj pasionet dhe dëshirat e veta. Dhe kjo ndikon tek mospërputhja. Pra nuk është vetëm shteti, sigurisht shteti ka shumë përgjegjësi, shteti ajo që mund të kontribuojë shteti nuk krijon vende pune, përveç vendeve të punës në administratë. Shteti ndihmon në përmirësimin e atmosferës ku lojtarët e tjerë mund luajnë, dhe nëse shteti është si puna e investitorit në sport. Investitori në sport ndërton fushën e futbollit dhe u jep mundësinë lojtarëve dhe paguan një trajner që të luajnë. Po nëse lojtarët në fushë nuk luajnë, nuk kanë ndeshje futbolli. Qartë. Duhet secili nga lojtarët në fushë të gjejë vetveten. E drejtë, shumë e drejtë. Si ta i të gajo, unë do bëj një gol me hund. Shumë faleminderit Shkëlzen për kohën sot në mëngjes. Faleminderit Gladiola, ne kemi arritur në fund. Dua të kujtoj edhe një herë, Gladiola Dona nga Hospitality and Tourism Academy, për ata që janë të interesuar
këtë fushë të studimit të industrisë së mikpritjes, mund të gjeni atje. Edhe shkëlqeni nga Yunus Social Business, një organizatë e cila ndihmon sipërmarrësit e rinj për të krijuar biznese sociale e për të punësuar. Absolutisht. Dy shembuj shumë të mirë që ne donim të kishim të pranishëm në emisionin ton për të treguar që natyrisht mundësitë vërtet shpeshherë nuk mjaftojnë, por po të kërkosh edhe ka vërtet. Mirë, jemi në fund të emisionit, jemi në limite ora 8:50, ndërkohë do të jeni më pas me Albalishanin dhe me Ditarin. Ne do të ndahemi këtu, ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju, shpresoj të kemi qenë shoqërinë e këndshme në këtë fillim dite. Ne kemi një ditëlindje që na pret. E di. Kemi atë Elertin. Elert Yzerit, koordinatorit tonë, ju urojmë edhe 100 gjithsesi, për ta mbyllur me që e hap me urime sot. Shumë urime Elert. Ta kemi uruar nëse nuk e ke marrë vesh këtë ditëlindjen sot. Edhe në YouTube pak më vonë. Mirë, okay, ndajemi, takojmë nesër në orën 7, mirupafshim dhe gëzuar dhe atyre që kanë ditëlindjen sot, gjithsesi, pavarësisht. Mirupafshim. Ciao.